Ministrave Edi Rama shpalosi platformën e tij antikorrupsion, që me sa duket do të jetë karta e betejës së tij elektorale për zgjedhjet e 2025-s. Të korruptuarit brenda partisë Rama i shpalli tradhtar të dyfisht dhe i dha një mesazh të qartë: "Unë nuk lëshoj vetëm djalin tim të mitur që do të hidhet nga shkëmbi, por nuk mund të mbaj asnjë burrë me paratë vjetura në karrige kur vjen ora të thirrët." Pralembroi kryeministri. E tha më troç, qofshin ministra, deputet, kryetar apo drejtor bashkie, ata që nuk do të kenë punë me spakun, nuk e kanë mbrojtjen e tij të Partisë Socialiste. Rama foli edhe për përgjegjësinë e tij morale teksa eksponentët e Partisë Socialiste po shkojnë para drejtësisë. Veçoi punën e spak nga ajo e prokurorisë së Tiranës, për të cilën nuk i kurseu akuza se po mbron evazorët më të mëdhenj dhe ai vetë është në dieni të 80 rasteve. Duke vlerësuar të domosdoshme zgjerimin e fuqisë së drejtësisë për të ishullit të spak, Rama ftoi opozitën për miratimin e një projekt rezolute në kuvend. Pjesë e kësaj projekt rezolute, si të shpjegoi më pas edhe ministri e shtetit për parlamentin Elisa Spiropali, do tjetë ngritja një komisioni të posaçëm parlamentar. Por, a do tjetë këj komision për ndërhyrje të këdresia e re i përfolur prej muesh? Si vjen karta antikorrupsion e Ramës pas 11 vitesh në krye të qeverisë? Për këto dhe shumë pyetje të tjera, flasim në debatin e mbrëmjes sonte me panelistët tanë. Në bashkohë zoti Perend Ndresa, deputet i Partisë Socialiste, mirëmbrëma dhe mirësevini. Mirëmbrëma. Me analizën ndihmon zoti Lutfi Dervishi, mirëmbrëma mirësevini. Zoti Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma mirësevini në debat dhe zoti Arion Sulo, mirëmbrëma, faleminderit që jeni këtu sonte. Fillimisht më jepni një shije të parë zoti Dervishi, po e nis me ju, meqense po e nisim analizën, të impresionit që u la fjalimi 2 orësh i kryeministrit sot. Po, siç e theksuat ju Alba, ky është fjalimi më i gjatë që kam dëgjuar ndonjëherë në Shqipëri për një temë specifike. Çka është tema e korrupsionit? Megjithatë, përtej retorikës dhe objektivit final që u korrizua me leximin e rezolutës, do janë disa pyetje të thjeshta. Vetëm që në çështjen e korrupsionit jemi më mirë apo më keq se çka kemi qenë para 10 vjetësh? A është Shqipëria më mirë në renditje apo është më keq? Dhe këtë duhet fajsojmë për korrupsionin, ose për kë korrupsionin po fliste kryeministri. Dhe kuptohet që korrupsionin a i kishte parasysh atë çfarë cilësoi mjaft mirë, që është lumi jon. Pra është një proces pastrimi që nuk dia ka fuqi Partia Socialiste për ta bërë. Dhe çfarë më bëri përshtypje, një gjë tjetër është përdorimi i termave të shumtë nga disa fusha, po më shumë bizotronte fusha ushtarake. Dhe më thënë luft, front, gryka zjarri, armë, armiq, difersant, vrarë, vdekur, plagosur, po na marrin terrenin, dhe më thënë kundër sulme. Dhe për ju, çfarë shpjegon për zgjedhjet, si fjalori, apo nuk është rastësore? Shpjegon një moment nervozizmi, ndoshta, dhe agjitimit kryeministit, por unë nuk besoj tek lufta, dhe më thënë kuptimin që kjo luft, dhe më thënë do t'ja dali me luft. Lufta ka viktimet pashmangshme, është një tokë fjalshme i thjeshtë, mirë qeverisje. Në një mirë qeverisje ta ul pak të intensitetin e luftës dhe kalon pastaj tek mjekësia. Ato termat e tjerë, imunitet, kancer, parazit, endemi, sistem imunitar. Pra është më mirë të kalosh në këtë tek pjesa e parandalimit, profilaksia, sesa tek lufta që të shpallin vitimtar, shpallin viktima dhe viktimat i kishte, si thua, i parashikonte nga rradhë të PS-s. Nga të tjetë, por që nuk i quan të ne, por do të kemë mundësi ta nështrojmë në analizë për më bon. Është kuptushme në mbi pesha e pushtetit, dhe vetëm ku ti i merë gjitha, nuk i mandë do të gjitha betë, si s'ke ku ti vësh, dhe një pjesë pas ta i s'poston të drejtësia. Por besi që do kemi kohë për ta ezauruar, por më bëri shumë përshtypje fokusi një orë, 57 minuta, vetëm për një qështje. Nuk kam dëgjuar në historinë time mbi 3 dekada që ndjek këtë lloj, si thua, diskursi publik, një fjalim kaq të gjatë për një çështje, për një temë të caktuar. Zoti Dervishi, për ju flet për një objektiv që fshihet pas fjalimit me të njëjtën temë që kryesisht prevalonte drejtësia dhe korrupsioni? Shiko, mund të ndërfturen disa gjëra që do të thotë mund të përmendim tash themet për luftë brendshme brenda PS-s, mund të fusim elementin e detyrave që duhet bëjë Shqipëria në kuadër për afrimit legjislacionit dhe të afrimit me BE-n, dhe mund të kemi shumë element, por fakti është fakt, do të them që është hera e parë që kryeministri e pranon si një realitet, flet, shpall një plan veprimi, shpallë disa nisma, sepse deri tani ka qenë si thuaç më tepër
nuk ka qenë agenda mirëqeverisë, por ka qenë agenda zhvillimit. Ta bëjmë këtë gjë pavarësisht se çfarë kosto ka, pavarësisht se sa është në përputhje me ligjin apo jo. Pra është një moment që nuk e kemi parë asnjëherë kryeministrin që të flasë me këtë gjuhë. Pas 11 vitesh është konfirmativ për korrupsion. Pas 11 vitesh në qeverisje. Dhe është qartë një gjë, domethënë që avantazhi i madh që i ka të gjithë pushtetet, flasim domethënë shumicën në parlament dhe në pushtetin lokal, është avantazh për të arritur objektive, por mbetesh edhe zbuluar, nuk ke kë fajson. Domethënë nuk ke kë fajson dhe në këtë diskurs të gjatë, do të mbushur metafora, mungoj vetëm një përcaktim shumë i thjeshtë. Çfarë është korrupsioni? Ka disa përcaktime, por një korrupsion, një përcaktim i thjeshtë është abuzimi me detyrën e besuar. Mund të thuhet edhe mos mbajtja e fjalës është korrupsion, po abuzimi me detyrën e ngarkuar. Do të thashë shumë e përafërta që mund të shkonte sot gjenezës fjalës kryeministit. Jo, që është themi është përcaktim që bën transparenca ndërkombëtare. Çfarë është korrupsioni? Abuzimi me detyrën e besuar. Ka disa përcaktime dhe në këtë sens, rikthimi tek një gjë, saj në vetë dje përmendi që korrupsioni kapilar sikur i bakshish i vogël ndërthurët e qytetarëve, modernizimi i Albania, shërbimet, do të thënë kanë eliminuar atë bakshishin e vogël, por korrupsioni elitar mbetet i pa. Do ta diskutojmë më gjatë. Zotin Drejca, pavarësisht se leximi juaj ka tjetër distancë nga zoti Dervishi, më thoni çfarë shihu ju la fjala e kryeministrit sot? Në fakt ajo është një diskutim që pavarësisht nga koha që sigurisht në pamjet par rezulton në fakt e pranoi edhe vetë kryeministri që nuk dua të thyej rekord për fjalimin më gjatë, pra kjo ishte ajo që në shikim par bënte, le të themi, bënte ndryshim, por në thet i gjithë diskursi i kryeministrit është diskursi që Partia Socialiste dhe kryeministri kanë mbajtur në këto 10 vite pushtet. Pra një luftë e përditshme, përvitshme, periodike, me një ndër problematikat më të theksuara të shoqërisë tonë, që unë do thoja që vjen që nga koha e otomanizmit. Pra është një problem i cili e shoqëron shoqërinë tonë, por shtetin tonë më së shumti është ai i korrupsionit. Pra është një problematikë e cila do përballet me çdo kusht, çdo qeveri që ka për synim të mbrijë në standardet europiane për të cilat ai foli gjatë gjithë fjalimit të tij dhe në kushtet dhe në fazën në ku jemi, sigurisht që kjo luftë duhet intensifikohet dhe duhet koordinohet. Pra ne nuk mund të lëmë vetëm një organ apo disa organe që të merren intensivisht apo me të barës distancë me luftën e korrupsionit, por duhet përfshihen gjitha organet, gjithë institucionet e shtetit në këtë luftë, e cila është luftë për modernizimin e shtetit. Do të kemi shansë të diskutojmë për më gjatë, por kë konsideroni të papërfshirë në këtë luftë? Nuk do të thoje që janë papërfshirë, por nuk kanë intensitetin njëjtë. Për shembull, atente. Nëse flasim, mund të thoje që qeveria dhe organet e reja të drejtësisë, organet speciale të drejtësisë janë me intensitet të lartë për luftën ndaj korrupsionit, njëra në luftën për parandalimin e korrupsionit, sepse qeveria nuk është institucioni i cili bën ndjekjen individuale të rasteve korruptive, por është institucioni i cili nëpërmjet politikave të saj bën parandalimin apo ngushtimin e hapësirave të korrupsionit, ndërsa institucionet e drejtësisë, drejtësisë së re apo ato speciale janë ato që luftojnë individualisht raste konkrete ndaj në raste korruptive. Dhe do thoje që këto dy institucionet pushtetit ndryshme janë në një ritëm më të lartë se sa ndoshta të tjerat. Dhe unë mendoj që fakti që u drejtua dhe parlamentit, pra grupit parlamentar, ishte jo pa qëllim, sepse kuvendi tashmë duhet marrë një rol më strategjik dhe më të rëndësishëm në koordinimin e gjithë institucione në mënyrë që të realizojnë produktin që kërkohet për qënd pjesë e familjes europiane. Kur thoni tashmë, a nuk ju duket një akt i vonuar pas 11 vitesh qeverisje? Jo, nuk është akt i vonuar, sepse unë, siç e thash në fillim, gjithmonë do jetë një ushtrim i cili do ndodhi gjatë gjithë kohës, pra sepse të qenurit, të pasurit pushtet me fenomenin e korrupsionit janë dy gjëra që shkojnë së bashku në kuptimin që përsa kohë ka pushtet, është mundësia për të abuzuar, është
le të themi, frika që mund të abuzohet me atë pushtet që të është deleguar. Jo, shansi është aty gjithmonë, megjithatë në këtë radhë nuk po flasim për potenciale, po flasim për raste permanente dhe për bilance, për cilat foli dhe kryeministri sot. Sigurisht, po jam duke thënë që për korrupsion të prodhuar. Patjetër, ashtu siç e kryeministri e tha, ne nuk diskutohet fare dhe nuk ka të krahasuar fare situata, edhe për rastet që ai përmendi, por që nuk mund t'i përmendim për mos ta zgjatur me raste konkrete, por nuk ka të krahasuar fare situata e para 10 viteve kur ne morëm pushtetin me situatën aktuale edhe në fushën e korrupsionit, ajo u përmend në fjalimin e tij dhe edhe ato çfarë janë shkruar e stërshkruar në dokumentat europiane në procesin e hapjes negociatave. Por kjo nuk mbaron këtu. Pra fakti që ne kemi ambicin që në vitin 2030 synojmë antarësinë Bashkimit Evropian, ne këtë ambicie duhet ta përkthejmë me akte dhe veprime konkrete në mënyrë që të jemi antar me drejta të plota, po dhe me standardet përkatëse që ka çdo antar i Bashkimit Evropian. Do diskutojmë për objektivat më vonë, meqense këto ishin kryefjalët e kryeministrit, duke përmendur integrimin edhe 2030. Mendoj që ky ishte thelbi i gjithë fjalimit kryeministrit, pra duke evidentuar faktin që jemi në një fazë 3, jemi në një hap tjetër të luftës, meqense po përmendim këtë se nuk ishte vetëm kjo, por lufta ndaj korrupsionit, e cila do shkojë paralelisht me vrapimin ton drejt antarësimit të Bashkimit Evropian. Sot Evangeli, sa kohë ju desh të kuptonit ekstraktin e fjalimit të kryeministrit dhe çfarë kuptuat në finale pas 2 orësh? Jo, me qënë se do dohet mos më merrni për tërës, pa ju keni vesin edhe të dëgjuarit të tëftuarve në studio dhe mbi gjithë dhe që faktin që nuk harroni lekt se çfarë është thënë në studio. Dija që kjo është detyrë dhe jo ves, por gjithsesi. Ves profesional. Ves, virtyt. Mund t'i kujtoj diçka që ju besoj se gjithashtu nuk e keni harruar. Në bazë zgjedhjeve të 2021-shit, kur u lëkund ajo tradita që mendohet që dy mandate ndronte ngjyra e qeverisjes, ka pasur një pyetje cinike që bëhej. Po mirë, erën e katërt me çfarë oferte do të shkonte Partia Socialiste në zgjedhje? Dhe ca pak zëra, shumë pak zëra, e kam pretenduar që karta e drejtësisë, produktet e reformës në drejtësi, pavarësisht se qeverisja do të ishte targeti i saj kryesor, do të ishte karta me të cilën Rama me të gjitha gjasa do t'i drejtohet shqiptarëve. Nga 2 orë 9 minuta sa ishte fjalimi, më ngjanë se ishte një fushat e mirëfit elektorale për të vendosur piketat e të nesërmes. Sepse ky është një nga ato aksione krejtësisht të rralla politike, kur për paradoks, disfata vlen shumë herë më tepër se suksesi i saj. Në çfarë kuptimi? Sepse disfata përdoret si bilancë kësaj rrade? Jo, disfata e këtij aksioni politik që shpalli sot kryeministri vlen më shumë se sa suksesi i tij. Çfarë ishte në thelb? E kërkesat, një dorë e shtrirë ndaj opozitës që të bëjmë së bashku një punë të mbarë për të luftuar korrupsionin dhe ta bëjmë të gjë në parlament. Opozita tona, si të majta dje, si e djathë ta sot, dhe këtu termi është vetëm konvencion, sepse nuk ka të majta të djathë, janë në përgjithësi reaktive. Pak minuta në bas Ramës, doli Basha që e refuzoi gjithë shka tha Rama, pavarësisht e kishë kuptuar apo jo, thelbin asaj që u tha, me të gjitha gjasat sot e nesër, edhe opozita, fakt, jo vetëm me refuzoj, por ai edhe akuzoj. Po një bashkëpunim të mundshëm me palën tjetër për një që është ngjuetisht rrjeshtë e mundshme edhe në raport me drejtësinë. Do ta refuzoj një gjë të tillë, do thotë. Mos harroni, palën tjetër nuk e ka refuzuar ende. Do të mbetet me të gjitha gjasat, Rama do të mbetet vetëm në këtë aksion, i cili sot u pa. Çfarë ndodhi, por që me të gjitha gjasat ka disa muaj, kam përshtypjen që ndimin e vitit kaluar që ka filluar me aleatët e vetëm të ti të cilët nuk votojnë fizikisht në parlamentin shqiptar, por që kanë në ndikimin e tyre të jashtëzakonshëm. Ata të cilët gjithashtu Rama i përmendi disa herë, duke ju referuar si partnerët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimi Evropian. Ka mbetur vetëm 11 muaj punë e këti parlamenti, në rastin më të mirë, në versionin kushtetues të zgjedhjeve, nga të cilët 5-6 muajt e fundit nuk është se parlamenti mund të miratoj ligjit të rëndësishme. Që që koha është shumë e shkurtër në dispozicion për të bërë një gjithë të tjilë. Da ju insistoj dhe njërë të ju themë që
ky është një nga ato aksione politike ku disfata vlen më shumë se sa fitorja. Dhe nesër, në të gjitha tribunat politike të mitingjeve elektorale në Shqipëri, Rama do të thotë, pavarësisht numrit në rritje të njerëzve të ti të plagosur, të viktimizuar, në pritje që të bijen sërish në pritën e drejtësisë do të jetë i rritur në progresion gjeometrik, do të thotë, ne jemi instrumenti i vetëm për t'i dhënë frymë reformës shtendërtuese për të luftuar edhe korrupsionin. Në thelb është një lëvizje politike, kam përshtypjen që pjedestalet morale që secili nga fondësit në politikë i ngre vetes është problematik. Do të diskutojmë sepse vetëm moralisht ishte retorika e sotme adresuar për publikun, por edhe për njerëzit e tij sot. Sot i sulën në fakt, a është drejtësia dhe lufta ndaj korrupsionit kartat e vetme ose tezat edhe morale që Rama do t'i përdor për fushatën e ardhshme dhe që me sa duket u ngjizën formalisht ditën e sotme? Kështu mendon Rama dhe kështu e provoi Rama sot. Këtu jam dakord me zotin Vangjeli që provoi që të lidhte piketat e fushatës. Për këtë po, lidhte piketat e fushatës. Po kjo ndodhë të një vënd që fatkejsisht nuk e ka drejtsin ku ligji, dhe me thënë nuk kemi ligjin dhe barabar për gjithë. Sepse Rama është subjekti i spakut. Ka lidhje Rama tani, ka 2016 që e ka bërë, leta këtë bërë Rama, ma dhe asë të bëmë si kur e ka bërë Rama, që pun ka? Basë Ramës vjen një kryeministër tjetër, mundi kështë omë 2021-shin. Qëfar do të thotë kjo? Ta si dhe qoftë asë një reformë nuk është investim personal, po? Jo, Rama, janë pushtetit e ndarë, Rama është subjekti tyre. Nuk ka Rama asë ti të bëhet, se tha vetë sot, unë s'bëjë asë gëk asë mëk për spakun. Pikrisht, a i bëri 2 ore 10 minuta edhe mërë spakun, për reformën drejtësi. Po darë dhe ka bishtin mbrapa, këshu që e para është kjo, dhe me thëmë, nuk ka lidhje Rama që të thot ti kujtoj spakun që të kam kryuar unë. Pe të regon frikë. Pra Rama sot, tha, spakun e kam kryuar unë, unë jam arkitekti i reformës i drejtësi, hajdutët e mi meri një samë parë, unë nuk në mbroj asë një hajdut, unë jam i pafajshëm. Standardin e lartë të pagave e kemi prej komunikimit tim me diplomacitë dhe rangjët ndërkombëtare. Po unë jam i pafajshëm. Pra nami të bëhet në të mua, u inë e zitin zirni, por unë jam i pafajshëm, se unë kam bërë reformën drejtësi. Unë s'kam punë me këta, unë kam punë vetë me djalin tim që mos të idhet ndo i shkëm. Pra, asociacoj vetën me spakun dhe distancoj nga mëkatarët e djeshëm, sotëm dhe të nesër. Frikë. E ndryshimi vetëm ishte që nuk i quajti kolegë, për shumë, se kërë bashkiaku Veliaj. E dyta. E një të gjështë. E dyta. Ndryshon stilistika. Po, atjetër, edhe ishte frikë edhe kërë ka frikë. E dyta. Tani vullnet, e gjithë, po të shikosh, pa stjesht neutral, një raportu si thjesht, në thelbi ishte vullneti jonë për luftuar korupcioni. Ishte absurd, dhe thënë, nuk e di deri ku shkonë. Mas 11 vjetësh, të kujtojsh ti që të thuash tani, unë duhet të bëjtë sa mekanizmat të tjerë për të ftuar korupcionin, dhe të thuash gënjesh të rëmë të madhe, që ne kemi ullur korupcionin, të gjitha raporte ndërkomtare, të gjitha raporte, i fundit ishte para 5 ditës, i dëmëja me Amnesty International, që është Transparency International, e fundit, që ishte para 5 ditësh, dhe të kujtojsh mas 11 vitëve, është propagandë e shplarë. Ore mund të qëndronë dhe që kujtojsh një ditë dhe do të bërë, se të ka ardhë veza keqë, i ka ardhë spakut e dera, të zëmë. Sepse fati majorancës, dikush mund të thotë varet dhe nga status juridik e Rion Veliaj. Êshtë numëri 2 i pësës. Ta zëmë bëjmë një pyetje hipotetike. Apo nga marja në pyetje zotit Rama për inceneratorë, që më duhet mere. Pra, ka që brishtë është situata, dhe pra ndaj kemi këtë reagim. Por, dhe mund të themi të bëjë një luftë antikorupcion. Dhe sot kemi ullur korupcionin. Inceneratorët janë 135 milion pa name pa nishan, nuk i e bëdot përgjigje spaku. 135 milion euro. Kam përshtypjen se do t'ju akuzoj sërish për matematikë të gabuar, por do t'i futemi edhe shifrave dhe inceneratorëve. Formulimi pak ta rikujtojmë qëndrimin e kryeministrit sot, kufizte për tratarët me kostume. Për mua, këto ishin të tëra propagandë, i futemi këtë, kështë e thënë dhe njerë. Kumbla Darda, tani i tha, jeni tratar, jeni unë së mbroj asë njeri. Për mua, ka pik pyetit të më dha nisma për komisionin. Do të diskutojmë? I cili ref të reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi, ref të spaku dhe të ndryshimi ligjeve. Ata e kanë, zotin drejtësa është këtu, ata e kanë e zezë ambitë bartë, ndryshim ligjeve.
Do të ketë një hapësirë të mjaftueshme për të diskutuar edhe ndryshimi ligjeve dhe iniciimi i reformave përmes këtij komisioni të posaçëm, por është momenti të dëgjojmë pak nga qendrimi i kryeministrit sot dhe rikthehemi për ta debatuar bashkë. Kush i trahton njerëzit e zakonshëm që na kanë dhënë privilegjin të udhëheqim? Afro 800.000 zgjedhës që secili dhe secilës këtu në të sallë i kanë bërë nderin e jetës, duke i dhënë mandatin e lartë për fajsusit të një populli dhe të një adeu tërë, në parlament apo në qeveri, deputet apo minister, nuk është as ne, nuk është as i yni, dhe as nuk ka as i punë me ne. Ashtu si kundër kushdo që është zgjedhur në kryet një bashkie, ose punon si drejtues dhe përgjegjës në nivellet e tjera të administratës shtetërore, qendrore apo vendore, nëse futduart në arkën e këtij shteti dhe në xhepat e këtij populli, nuk është ne. Nuk ka se si të jetë ne, dhe as se si të kërkoj gjë tjetër nga ne, përveç përbuzjes. E thënë ndryshe, çdo antar i kësaj familje të madhe politike që bën korrupsion me funksionin publik është vetëm një tradhtar i dyfisht. Jo vetëm i popullit shqiptar, si çdo hajdut me kostum që merr çfarë nuk është e tija, po dhe i Partisë Socialiste të Shqipërisë, si çdo parazit që ushqehet me gjakun e trupit ku rritet. Kur shillon që fatmirësisht një hajdut dhe parazit i tillë zbulohet nga drejtësia, i hidhur është sa duash fakti se e kishim mes nesh, por ama lajmi se kemi një parazit më pak në trupin tonë është vetëm shumë i mirë. Vjen dhe tek unë, njësoj si tek ju, helmi që hidhet. Duke përdorur rastet korruptuarish apo dyshuarish për korrupsion, si që hidheshin mesjet, mint, në ujësielzat e kështjelave, për të helmuar të tërë ata që jetonin kështjel. I dëgjoj dhe kur thonë, hajde ne përgjigje të Edi Rama për këtë miun, një karike më poshtë, tre karike më tutje, apo dhe 100 km larteje, se dhe i yti është, i Partisë Socialiste është. Jo. Së është as i imi, as i yni, po është vetëm dhe ekskluzivisht i drejtësisë, cili do që privilegjin për të shërbyer këtij vendi në dashë si ministër qeverie, në dashë si kryetar, a drejtor bashkie dhe në dashë si përgjegjës drejtorie, e përdor për t'i vjedhur këtij shteti dhe për t'i futur dorën në xhep këtij popull. Nuk ka ne dhe këta nuk jemi ne. Zot Dervishi, në fakt, a mund të mos jenë këta ne në ndërkohë që ai është kryeministri i vendit dhe ata janë ministrat kryebashkiakët, eksponentët e përzgjedhur për Partinë Socialiste dhe nga kjo majorancë qeverisë? Pra kush janë ne, ata dhe kush është ky? Pyetja juaj ka dhe përgjigjen brenda. Nuk mund t'i ndash dot të botë besuarit e Partisë Socialiste nga si temi përgjithësia. Por për te i kësaj ka dhe diçka tjetër, dhe vëthën që zakonisht, dhe vëthën në rastet kur ka ngjarje të mëdha, ka dhe përgjithësi politike. Dhe vëthën kuptimin e dorëheqjeve, marrjes masave. Ajo çfarë vjen re në Shqipëri në rastet, themi, flagrante të korrupsionit, është kjo formula e barazimit të drejtësisë me spakun. Dhe në që është gjëja më e gabuar që bëhet, që për këtë gjë ne kemi krijuar spakun e çmatyrë atje. Ne duhet të kuptojmë një gjë, që atje janë vetëm 10 prokurorë që merren me çështjet e korrupsionit, se kanë dhe krimin organizuar. Dhe janë njerëz, janë struktura të reja, qoftë BKH-ja, qoftë spaku, të cilët kryesisht punojnë me material fason të porositësit. Do të thënë nuk kanë lënd, si thua, vendore, oj vijnë nga agjencitë huaja, ose nga denoncimet popullore apo të opozitës. E korrupsioni nuk luftohet dot me spak. Në korrupsion luftohet me mirë qeverisje, me transparencë, me zbatimin e ligjeve ekzistuese, me nxjerrjen e mësimeve nga gjërat që ndodhin. Tani kryeministri përmend një gjë tjetër që ka atë pjesën e vet të vërtet që thot nuk japim dorëheqje se, do të thënë, kemi institucione të reja dhe individi ju e dini që ka të bëjë shumë, po si individi nuk jep dot për ulë institucionet. Kjo është e vërtetë që Shqipëria ka këtë gjendjen ku liderët e institucioneve janë më të vjetër se sa institucionet. Institucionet kryesisht janë të rinj. Por i kujtoj në këtë studi dhe herë tjetër kam përmendur
Dhe më thënë, qëfar nën kuptonim ne me skandal para 10-15 vjetësh, dhe cili ishte reagimi, dhe qëfar nën kuptot me skandal tani dhe cili ishte reagimi. Pra, nga disa përgjime, përgjime doli atëherë që vëllai një ministri i kërkon të drejtorit burgjeve dhe thoshe, shiko, kemi mbetur pa punë, të lutëm, në qofë se ne arrim me pik të barabarta në tender, në shikoni qikë se jemi pa punë. Dhe kjo u quajtë skandal i madh, ministri i drejtësisë kos dhe dorëheqën. Pra kjo s'ka ndodhur në një planet tjetër, as në epokën e Bizantëve, Otomanëve, Romakëve, me gjithë perandorit, dhe ka ndodhur në 2009, 2007, 2008, nuk e di, ka ndodhur këtu, në këtë vend. Pra kishte një standard që në atë kohë u quajtë standardi Rusmali, që ndodh një gjë, të prek një familjar tënd, nuk tha aty që kjo është çështje individi, le të shkoj vllajt merret me këtë. Jemi me standardin e sotëm të dervishit. Nuk bëhet se sot nuk flasim vetëm për shqetësim papunësie, flasim për 48 tendera për shembull, për dosje të cilat janë në tryezat e drejtësisë dhe njerëz se si të thëheqin akoma. Nuk, domethënë kjo fjalë nuk ekziston më në fjalor. Në kuptimin e standardit nuk ka lidhje me gjërat që kanë ndodhur. Dhe tjetra është kjo që, domethënë ti ke ndërtuar një si thua qeveri, kabinet qeveritar. Çdo institucion ka, zotin Dresa i disë, është jurist, dhe ka mekanizmat e brëndshëm, auditi i brëndshëm, është KLSH-ja, është Departamenti Antikorupcion, Shërbimi Informativ Shtetëror. Si të ndodhë, do më thënë që Prokuria Tiranës bëka gjithë të gjëra, edhe shteti s'ka si mekanizm për të vepruar. Ne kemi ngritur edhe një ministri antikorupcion. Po, kjo është e fundit tani me këto masat, me 24 koordinator antikorupcion. Pra, korrupsioni nuk është çështje thjesht individi, edhe kë ka zënë dera, le të shkoj tani ti shtypet koka, korrupsioni është vullnet politik. Do të thonë, çfarë ti bën për të qeverisë me transparent, çfarë ti bën për të mirë menaxhuar paratë e taksapaguesve. Do të thonë, kjo është thelbi i pyetjes, por mund duket se i gjithë takimi sotëm ka dy anë që ne, si thua, nuk e di si do t'i analizojmë, por është ana e parë 2 orë dhe janë 10 minuta që ndoshta aty fle lëpuri. Do të thënë që çfarë do diskutojmë? Do diskutojmë retorikën, do diskutojmë metaforat, do diskutojmë gjendjen e korrupsionit në Shqipëri, apo cilat janë hapat e mëtejshëm. Do të thënë cilat janë hapat e mëtejshëm. Edhe një hap konkret që duket se ishte edhe ekstrakti gjenezi i takimit ose fjalimit sotëm. Në teori është shumë mirë. Është shumë mirë në teori që të gjithë pushtetet duhet që të koordinohen, të kontrollojnë. Parlamenti ka një rol shumë të rëndësishëm. Opozita sigurisht ka një rol shumë të rëndësishëm. Po çka ka ndodhur këto kohë të fundit? Domethënë, a është vërtet roli i parlamentit ai që e kërkojnë standardet e BE-s monitorues dhe mbikëqyrës? Shumica ndroi atë kodin e sjelljes, domethënë etikës me vëllë veta. Qethi dhe e bëri siç donte vetë ligjin për komisionet hetimore. Domethënë çfarë instrumenti ka opozita për të kontrolluar qeverisin kur që pavarësisht se është një anshëm nuk e di nëse respektohet në tërësi. Dhe tjetra është kuptimi që ne kemi, do të thonë ai kishte një moment realizmi që thotë çfarë janë këto. Do të thonë gjithë secili duhet të kuptojë që nuk është i pavarur nga ligji. Kushdo qoftë, ha, dhe këtu janë dhe pjesa e institucioneve të reja. Ne shohim që s'ka asgjë perfekte, por mekanizmat duhet ndërtuar në mënyrë të tillë që sapo hapet problemi të funksionojë të jenë eficient. Të funksionojë. Sot Ndresa, më thoni edhe si eksponent i Partisë Socialiste, si deputet sot, a e keni të thjeshtë dhe të lehtë për ta mirë kuptuar retorikën e kryeministit kur dukshëm, sidomos sot, tenton të distancohet prej jush. Pra, nuk ju quan më as ne, ju alë të gjitha në përgjësi individuale, me qënë se ishte gjithë përfshirës, përmendim ministra, deputet, kryebashkiak dhe çdo funksion tjetër të mundshëm. Madje e kujtoi edhe metaforën e fruta perimeve, tha që nuk jeni ju ata limonët e shtrydhur që ju hedhë Rama, po ju jeni mollët e kalbura që bini vetë. A është e lehtë për një socialista mirë kuptoj këtë retorikë sot? Socialistët besoj që janë ata që kanë më të lehtë se kushdo tjetër, përfshirë dhe analistët e respektuar këtu në këtë tavolinë që ta kuptojnë kryeministrin, sepse është një punë e cila është filluar që me shkrimin e programit politik në 2009. Pra, këto çfarë thot kryeministri sot, nuk janë hera parë që socialistët, po dhe shqiptarët i kanë dëgjuar. Që në 2009, jo, të dëgjuara mund të mos jenë për herë të parë, por flasim për zbatimin dhe komportimin që ka pasur në këtë rast me të tij dhe korrupsionin. Zbatimi është një sfidë e përjetshme sa kohë në qeverisë. Pra, nëse ne do të mbrrinim në një ditë apo një moment caktuar një qeverisje perfekte, praktikisht s'kishim nevojë për të qeverisë më. Sa kohë qeverisë? Se mendoni që jeni afër perfeksionit derisa flisni për perfeksion? Jo, po them këtë kundrën. Pra po them që për sa kohë ne qeverisim, s'do ketë perfeksion sepse ka nevojë për qeverisje më të mirë. Pra gjithmonë, sa kohë qeverisim, do ketë qeverisje më të mirë. Ajo që doja të thoja,
dhe nisa me 2009, është që në 2009 ne kemi parashikuar reformën drejtësi dhe kemi parashikuar këtë moment ku ne kemi ardhur. Ne mos harrojmë, sepse thuhet në diskurset publike që korrupsioni është niveli, i përmendi kolegu madje Amnesty International, por nuk përmendi faktin që nuk është krahasimore. Pra është situata në një fotografim që i ka bërë Amnesty International, një OFF. Po në qoftë se thotë Departamenti Amerikan i Shtetit që korrupsioni është i përhapur në të gjitha nivelet e qeverisës, a ka arsye pse është krahasimor? Absolutisht që pranojmë ne, por në asnjë nga këto raporte nuk janë krahasimore. Në rastin kur thuhet që për shpërndarjen kapilare, le të themi, apo për hapjen e korrupsion, nuk është se është përhapur më shumë. Zoti Ndreca është thotë kapja e shtetit është prezente në Shqipëri. Më shumë se kapja e shtetit. Ja, më dëgjoj me kujdes sepse dëgjova me shumë kujdes. Ajo është një fotografim për cilën ne nuk është se nuk bëjmë dakord. Pra ne kemi edhe arsye pse foli 2 orë kryeministri, ishte pikërisht kjo. Sepse ne po a mund të flisni ju dhe kryeministri të distancuar sikur po flisni për korrupsionin në ndonjë qeverisje aleate, fqinje, është qeverisja juaj. Këtë po shpjegoj apo po më ndërprisni. Po shpjegoj që ne kemi filluar me reformën drejtësi që nuk është një fjalë goje. Do të thotë që ne kemi pas korrupsion tek vendi ku bëj drejtësi. Pra ne kishim korrupsionin tek ata që kishim besuar drejtësisë dhe ne bëm një reformë të tillë për të hequr apo për të minimizuar korrupsionin drejtësi, sepse nuk kishte shans. Po ju furnizoni drejtësinë me korrupsionin tuaj të vazhdueshëm. Jo, ne nuk po e furnizojmë, po korrupsioni është aty. Korrupsioni nuk e sjell ne. Korrupsioni ka qenë në një situatë dramatike, një situatë të pabesueshme përpara 2013-s. Ne thjesht nëpërmjet instrumenteve që kemi krijuar me reformën drejtësi, kemi filluar ta hapim plagën dhe ta shërojmë. Atë plagë që nuk e hapte kërkush, nuk e prekte askush, vetëm e mbyllnin. Tani sigurisht duke e prekur plagën. Në 10 vite zotin Ndreca me këtë bilanc që kemi me drejtësinë sot, sigurisht hapja plagës të nxjerrë çelbin e Ju thonë që sot është më e dukshme? Absolutisht, për shkak të instrumentit. Është absolutisht më e dukshme, absolutisht e edhe më e luftueshme. Edhe për shkak të instrumentit që kemi krijuar nëpërmjet politikave tona, ne sot kemi nxjerrën pa edhe problematike që ka jo vetëm qeveria, por edhe shoqëria, sepse korrupsioni nuk është i plagë vetëm qeverisë, por gjithë shoqërisë shqiptare. Kështu që absolutisht që situata e korrupsionit nuk është përkundërzi, u përmend dhe u tha edhe në fjalimin e kryeministrit, dokumenti më serioz për matin e mirëqeverisjes në vend, që është dokumenti i Komisionit Evropian, është institucioni më serioz, institucioni i cili ka filtrat më serioz për vlerësimin e mirëqeverisjes në vendi. Dhe ai është filtri zyrtar me të cilin ne hyjmë ose nuk hyjmë në Bashkimin Evropian. Dhe u tha që ne kemi rezultate jashtëzakonisht të larta, sidomos në fushën e prokurimit publik. Pra në fushën e prokurimit publik janë ndërmarrë masa dhe politika shumë periodike dhe shumë shpesh, ajo më larg se para një muaji ne miratuam ndryshimin e ligjit për prokurimin publik, ku parashikuam në kuadër të rritjes së transparencës, në kuadër mbylljes së hapësirave të korrupsionit, futjen e teknologjisë edhe në procedurën e prokurimit publik, krijimin e shoqërisë e cila do bëjë gjithë prokurimin publik në mënyrë të unifikuar, me standarde të unifikuar, të gjitha këto janë për përmirësim, po performancë jashtëzakonisht e lartë në prokurimet publike. Po, absolutisht, do të përmendë edhe një shifër. Me syze roz në këtë rast. Un nuk i lexoj me syze me ngjyra, po un i lexoj si qytetar i këtij vendi pikë parë, pastaj edhe si politikan, por u përmend edhe një shifër. 900 milion euro të kursyera nga këto procedura prokurimi, të cilat janë një shifër për buxhetet tona, janë praktikisht shifra e një buxheti, një tretës buxhetit të një viti. Po imagjinoni në qoftë se shifra e kursyer përballet me shifrën e pretenduar për abuzimet korruptive. Shifra e pretenduar gjithmonë do jetë aty. Gjithmonë do ketë. Ka këlishëja ke 1 miliard. Jo, kjo nuk është vetëm një pretendim, flasim për dosje fakte të dhëna të evidentuara. Nisësh me historitë e këlishës. Historia e këlishës është kontrolli i lartë i shtetit, zotë Ndreca. Po, kontrolli i lartë i shtetit, i cili ka ato problemet e veta, po nuk ka rëndësi kjo. Se nuk po do kemi kohë për folën për kontrolli i lartë i shtetit, kur të jetë momenti. Transparency International. Nuk e konsideroni, ndërkohë që po zotëri, unë po përmend Komisionin Evropian. Tash ju merrni OIF. Unë them, OIF Transparency International
Foundation është organizata bazë për referimin e korrupsionit në botë. Nuk është organizata bazë, është një ndër organizata. Referencë tash, referencë. Të lutem, është një organizata. Nga 2012 i përmirësuar vetëm 4 pisa. Mirë, pse keni këtë mungesdurim? Pse keni këtë mungesdurim kur flasim? Unë jam shumë duruar kur flasim. Nuk po citoj raportin, je pak ti citoj vetëm ta. Unë po citoj, jo, s'po citoj vetëm ti. Kryeministri, jo, kryeministri është i ti ndërruar. Ju e keni ndarën kështu se kryeministri është në fakt personi që mund citohet më shumë se kushdo tjetër. Ose tri, je pak politike, s'ka në një gjë, kryeministri. Jo, jo, nuk është. Je pak politike, do vjen nga mbledhja, do thua çfarë ai në mbledhje. Sa ty një problem tjetër ishte që 73 vjet arrinim të dëgjoni dhe s'fosh një fjalë. Ky është një çmer i madh. Po flasim. Po flasim. Ju jeni 100% dakord me ato çfarë thot ajo, ë? Prandaj ju do të ishte lehtë dhe thjesht të merrni para fakti që si dakord nuk është as heroizëm, as në qëllim vetvete, as në politikë korrekte. Që ta quash ti je opozitar si normalitet. Jo, jo, s'është fare normalitet. Si që ne, normalitet. Nuk është qëllim vetvete, ndoshta mund të jetë qëllim për analistët, po jo për ata që merren politikë. Nuk është qëllim vetvete. Nëse ke një gjë, nëse ke një gjë për thënë, mirë është heshtësh. Jo, domosdoshmërisht, i ke parë ato mbledhje në Korenë e Veriut. Po mirë, çfarë them? Vetëm duart vokasi. O, tani e varë. Po ta mbyllë këtë ndërsa. Ideja është kjo. Dhe për çfarë për korrupsioni që është plagë më madhe? Ajo që po thoje është Komisioni Evropian, që është mangin. Tani Komisioni Evropian ne shkojmë atje dhe japim llogari. Është institucioni zyrtar i Bashkimit Evropian që ne na filtron. Ne jemi për të futur Bashkimin Evropian apo jo? Dhe ata i kanë thënë këtë që po themi ne. Po. Dhe ato janë referencë, nuk e kanë UEFA-t. Dhe Bashkimi Evropian bën edhe fotografim në kohë, fotografim në krahasimor. Pra si ne ishim, si jemi përmirësuar, çfarë standardi kemi mbërritur, dha janë standarde të duhura që ne të jemi në procesin që ne praktikisht. Pra, transparencia thotë që është plotësuar nga 2012 vetëm me 4 pikë në të rast. Departamenti Amerikan i Shtetit nga ana tjetër nuk është një OJF. Jo, Departamenti Amerikan i Shtetit pikërisht këtë bën. Pra bën vlerëson njerëzve një shumë çfarë ne kemi mbërritur në çdo fushë të qeverisës dhe në fushën e korrupsionit, sepse Arjoni më duket sikur e tha këtu si që ça përmend spak. Po fal, po tani meritet politike kush do t'i marrë këtë vend? Ti marrë ai që është ke balkonin? Meritet politike ti marrë spakun? Po patjetër, pra krijimi në spak kush e bën? 2016 në spaku meritet politike po flas. Për të gjithë. Jo, jo, nuk është kështu. Nuk u votua fare unanimisht, u votua mbas një procesi që ne filluam, i cili ishin proces teknik i erë, që kemi një vit, paktën një vit të gjysë i marrë me procesin teknik, këngulja vazhdueshme e komisionit për katës për reformën drejtësi, e cila kryesoi nga ne, ka qenë vullneti ynë politik, kemi bërë ne presionin që të votohet dhe sigurisht pastaj një moment caktuar nga presionet e ndërkombëtarëve kanë ardhur të tjerë dhe kanë votuar, por kjo është merit absolut tash. Nëse doni ta relativizoni, mund ta relativizoni për shqiptarët. Jo, nuk ka asnjë relativizim për shqiptarët, janë shumë të qartë se kush e ka meritën politike për bërjen e reformës drejtësi. Mos merrni për shqiptarët politike, sepse ne po flasim për. Jo, i marr për sipër, un kam mundësi të marr për sipër, ju s'keni mundësi të marr për sipër, un votoj. Un votoj dhe un kam të drejtë flas për shqiptarët. Keni votuar gjithë për reformën. Un kam të drejtë nga gjithë ju të flas për nemër shqiptar. Ju s'keni drejt në fakt flisni nemër shqiptar. Jo, por ajo që po them, ti je një pjesë e shqiptarëve, por një pjesë. Po një pjesë, një pjesë, ju s'jeni as pjesë. Tani në këtë pjesë do të bëjmë bisedë për reformën drejtësi. Tani në këtë pjesë po flas. Ne shkojmë thjesht me reforma, jemi ende retorika e politike për bërjen e reformës drejtësi është e Partisë Socialiste, këtu nuk e duan as kohë. Mund të jemi reforma, mund të duam vetëm një që s'do shohë dhe një që shur. Po më drejt sa po për ta kapur do thot dikush. Jo, për ta kapur është diskutim numër 2. E pra këtë të thash, është diskutim numër 2. Ai bën ne. Ju jeni subjekt. A vjen dakord për faktin që e bën ne? Pastaj a e bëm me qëllim për ta kapur apo jo? Hajde, qëllimi është gjithçka. Pas reklamave, qëllimi është gjithçka. Alba na hapi qëllimi është gjithçka. Faktike nuk e konsideroj një merituem, por do ta dëgjojmë pas pak edhe qendrimin e kryeministit për autorsinë. Kush nuk e konsideron? Keni parë, ata që janë sponsorizuesit kryesor që janë. Kush, a ata nuk e konsiderojnë se është merita jo? Absolutisht. Jo, kjo është e pavërtetë. Ma thuaj një deklaratë se kush e ka thënë ata ndërkombëtarët që shegën se nuk e di se ndërkombëtarët nuk e kanë punuar, nëse s'kan punuar me ne. Kur foli për parazitët që i pinë gjakun Partisë Socialiste dhe për këta hajdutët me kostum. Po. Besoni se si një pjesë e mirë e analizës politike sot dhe e lexoi kishte fjalën për kryebashkiakun Veli? Jo, absolutisht, kishte fjalën për ata të cilët janë sot subjekt i spakut, apo jo thjesht subjekt i spakut, por ata që nesër mund dënohen, sa edhe kjo ky diskurs i prapë publik që spaku, që në fakt në fund ditës spaku është prokurori, është palë në proces. Në fakt është ai gjykata ajo që përcakton qartësisht se kush është personi i cili ka bërë apo s'ka bërë korrupsion, meqense po flasim për korrupsion.
por ishte e qartë që fliste për gjithë ata persona, cilët i është dhënë një pushtet nga Partia Socialiste dhe abuzojnë me të drejtën që nga Partia Socialiste është dhënë për të bërë punët e shtetit shqiptar, për të bërë punët e atyre e besimit që i ka dhënë vota e shqiptarëve, bëjnë edhe punë individuale në shpërdorim të detyrës apo të funksionit publik. Kjo pra, ishte, por ju nuk ishte një adresim individual i kryeministrit. Zoti Vangjeli, për ju a ishte koncist targetimi që kryeministri bëri sot, ndonse etiketat i kishte shumë konkrete, si kjo e tradhtarëve të dyfisht që pinë gjakun e organizatës së cilën i rritur, e kishte fjalën për Partinë Socialiste, apo e kishte mbi parimin dhe me të gjithë? Edhe sa e lehtë është, a e ka këtë ndërgjegje të kristalit kryeministri kur thotë që ata nuk janë ne dhe krijon këtë lloj distance mirëfilli praktike, po që faktike nuk mund të lexohet si e tillë? Formalisht ka të drejtë në gjithçka që tha. Formalisht fajësia është individuale. Formalisht gjithkush që afrohet në qeverisje, qofsi i zgjedhur, qofsi i emëruar, duhet përgjigjet vetë për penalisht për atë që ka bërë, duke i dhënë organizatës faturë morale dhe politike. Formalisht gjithashtu është shumë e drejtë të thuhet që nga ky moment këputet marrëdhëniet, qoftë me partinë politike, qoftë me qeverisjen, dhe të mbetet të kesh vetëm shoqërinë dhe aleancën me avokatin e radhës, avokatin penal të radhës, e kështu me radhë. A është kjo braktisja morale dhe politike për cilën po flasim, zotë Evangjeli? Rama tenton të thotë që unë jam veç të gjithëve. Jo, se qëfar tenton është kuazi e dukshme, sepse shumë eksplicit në fjalimin e tij të sotëm, por a mundesh të prezentohet si i tillë? Është në vijimësi të idesë së tij, pikërisht duke luajtur me të vërtetën në rrafshin formal të gjës, të isorisë së shpikjes thi ose thiritjes në apel në fjallorin politik të termave nga frutikultura: usha, mol, dardha, pjesh, kruq, qershi, lule, shtrydhe, qershi të lagur apo të palagur në shportin e Nasradinit, apo qofshin edhe këta Nasradinët e shumë të cilët duket se po tallen me secilin prej nesh. Ai tenton të referoj këtë lloj distance. Të tentojmë të bëhemi objektiv. Këto fabulat ndërkohë me fruta perime a shesin më në prag të zgjedhjeve të tjera, ndërkohë që ka 11 vite të zauruara dhe një bilanc të kënaqshëm në raport me drejtsinë, për atë që u thash paraprakisht për furnizimin me korrupsion. Këtu dalim në një gjë tjetër që ka të bëjë me fatkeqësinë që kemi ne si shoqëri shqiptare. Shoqëria shqiptare për momentin i ngjan një trupi njerëzor i cili ka dy kputç të majta. Sido që ti këmbeje ato, do të sërish njëra këpuc, do t'jetë e majtë, sepse dy janë zjedhjet. Edhe në këto zjedhjet, duke se ne do të tentojmë të zjedhjet në përmjet, ndërmjet Ramës dhe Ramës. Qoftë ata që refuzojnë, qoftë ata që e pohojnë. Dhe në gjithë diskurin e ti të gjatë, Rama thjesht edhe kur nuk i përmande, sepse i përmande rralë, kishte parasysh palën për balë, ku ju riafrua, pra dhe e shikoj si një start të fushatës elektorale, kur ju riafrua shqiptarve si oferte vetme për qeverisjen pavarësisht problemeve që kanë. Pyetja juaj, nëse ishte konkrete dhe i drejtoj një emrit të përveçëm, më jo, ishte shumë konkrete se ka isha, e kishte me kryebashkiakun Velia, që është edhe krye fjale ditëve të fundit. Atëherë, unë e lexova atë si një marrje në mbrojtje të zotit Velie, kur ai përmendi disa herë. Përveç djalit të tij të vogël që mund të hidhej nga shkëmbi dhe vetvetes, nuk u duk se mori në mbrojtje as këtë tjetër. Jo, nëse lexoni diskutimin e tij, kur flasim mbrojtje është term shumë i gjerë. Mbrojtje fjala vjen mori për ta kuptuar në këtë koncept. Në mbrojtje ishte marr shefi i tatimeve dikur, kur edhe pse ishte i marr në përgjegjësi penale, ishte i pandehur, ishte në arrest shtëpie, vazhdon të firmos të shkresa. E përmendi kryeministri. Jo, në rast nuk pretendoj që ka kërkuar një mbrojtje dumanit për kryebashkiakun Veliaj. Nuk ka të drejtë për mbrojtjen etike morale dhe amnistinë e tij politike. Fiks kur shpjegoi distancën që ka titullari i institucionit, dhe këtu nuk ka parasysh vetëm Erion Velien, por edhe veten e tij, të ndodhur vazhdimisht në një rrever sulmesh të njëjtës natyrë. Ka ikur zëvendës kryeministri, ka ikur disa ministra, një pjesë ish ministra, apo trolli i këtyre strukturave do të ishte faj, dhe jo lëndja e tyre të lirë, që nëse bëjnë faj, ndëshkohen
Zotë Evangjelin, në rast kontrolli këtyre strukturave do duhet marrë më shumë, këto nuk janë struktura të përvetësishme që veprojnë në mënyrë të pavarur. Këta janë kryebashkiakët, deputetët, ministrat tanë. Foli pik se atëherë do të marr rast mbas rasti se cilat. Jo, në këtë rast qëndrojmë te parimi se nuk mund të bëre rast mbas rasti. Ata nuk janë struktura të pavarura. Më fal edhe një herë. Nëse një ed prokurues bën një veprim të caktuar, titullari edhe nëse ky prokurim bëhet në mënyrë të gabuar, nëse nuk është ai që firmon, nëse nuk është ai i përfshirë në këtë gjë, është një hak tjetër që e bën dhe janë anëtarët e komisionit, kryetari i këtij komisioni që ndjek njësitë prokuruese e kështu me radhë. Ky është thelbi i konceptit. Po, për në të rast thelbi është shumë teknik te asaj që ne diskutojmë sot për ramën dhe retorikën e tij politike. Atë retorika e tij politike kishte të bënte pikërisht me atë gjë që ka disa vjet që po e përmend eksaktësisht që në 2 vjet përpara që në verën e 2022-shit kur filloi të përmendte për herë të parë gjëra të tilla në momentin që doli në pah edhe çështja e zëvendës kryeministit, kur tha unë nuk kam të bëj me atë që kanë me ata që kanë ngrënë mollë darda mbas kurizit dhe po i njëjti justifikim Tahiri. Si që në kohën e ish ministrit të brendshëm, me thotë me të drejtë zotin Dreca. Po. Ndoshta do ta thoshte ndryshe. Nuk kam të bëj me ata që e drejtin një spinel mbas kurizit tim. Mund ta thoshte në këtë mënyrë, po ai zgjodhi frutat në vend të bimës së pafajshme të kanabisit. Ky lloj ligjërimi, ka të bëjë pikërisht me këtë gjë, me nënvizimin e distancës mes titullarit dhe varësve të tij dhe faktit që e përmend përsëri fjalën formalisht, që formalisht është shumë i saktë, përgjegjësia në këtë rast është individuale. Po ky është nënvizimi, sërish po e rikujtoj kret teknik procedural. Në rast të kundërt ne po flasim për distancimin që kryeministri merr përsipër të bëjë moralisht dhe politikisht në këtë njerëz. Unë e pash ndryshe. Unë e pash ndryshe pikërisht këtë gjë pra. Madje pash që insistoi të ta nënvizonte një gjë të tillë. Këtë distancë. Jo distancimin, po këtë distancë mes fajësisë penale të atij që e ka bërë dhe që është edhe në akuzë penale me të zgjedhurin. Dhe këtu kam përshtypjen se spikat rasti dhe fati i zotit. A nuk ju tingëlloi zot Evangjeli që përjashtoi vetëm veten nga ky thes dhe kjo valle? A ky pasaj është problem tjetër. Në qoftë se do të dëgjonim në radio dhe nuk i njihnim zërin kaq familjar tashmë për shqiptarët për 20 e ca vjetësh, po ta dëgjonim në anglisht e britanike fjala vjen, do duke si një lord britanik, lordi Carrington po jep kot, që vjen edhe jep leksionet të demokracisë në Shqipëri. Dhe do të ishte formalisht, por dhe thelbësisht i saktë sepse nuk do të kishte të bënte me këtë lojën tonë të vogël. Këtu do të ishte formalisht saktë dhe korrekt politikisht, por ai është kryeministri i vendit prej 11 vitesh. Si kryeministër dhe hilja këtu qëndron, si kryeministër, ai tenton të luajë me një të vërtetë të palëvizshme për fatin e keq në Shqipëri. Me faktin që opozitat tona janë edhe reflektive, edhe reaktive. Dhe me tentativën për të vazhduar krasimin që u thash pak më parë që shqiptarët mbas 11 muajsh në maksimum nuk kanë mundësi për të zgjedhur për këmbët e tyre për të ecur, përveçse njërë nga dy këpucë e majta, të cilat i përkasin po. Pra edhe ju si kryeministri nuk shihni të djathtë, shihni vetëm dy të majta mes të cilave do të zgjidhej e keqja me vogël. Jo, kur them dy të këpucë të majta, them Rama dhe Rama. Pa alternativë. Nuk e shikoj fare alternativën tjetër përballë, e cila në këtë histori është keq orientuar politikisht në mënyrën më mosroze dhe kriminale, në çfarë kuptimi? Pash një meme që qarkullon në këto rrjetet sociale sot, një fizarmonik të harruar në sheshin përpara bashkisë të Tiranës. Në fakt ajo fizarmonik shtuar këtu dhe me një seri veglash të tjera tipike tonë. Daule, cyrle, zurna, çifteli, do të ishin pjesë e një orkestre që opozita do t'i binte nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër për të festuar dhe për të bërë koncert festiv në dyert e Spakut, sepse qeverisja dhe administrata e saj janë objekti kryesor i punës së Spakut. Ta nxisnin në punën e saj, të insistonin që të ishte sa më e thellë dhe gjithë përfshirëse puna e saj.
Nuk ju duket se po e merr këtë rol të interpretuarit të orkestrës opozite? Dhe shikoni, shikoni si ndrohen rolet. Ai që teorikisht i bie të jetë viktime drejt për drejt e SPAK-ut, pra Rama dhe kabineti dhe kabinetet e tij. Në fakt po e kapitalizojnë CD. Administrata e tij që janë targeti kryesor. Ramën përjashtojnë në të rrasë, përjashtojnë vetën. Po tentojnë të i thurin të i rambe SPAK-ut, ndërkohë që pala tjetër e mallkon. Dhe kjo për arsye të cilat i di si rregull kjo nuk e çakordon burrën një drejtësie që funksionon. Edhe foshnje e palindur në Shqipëri e di këtë histori. Egoizmi 3-4 personazheve në opozit i le fush të lirë Partia Socialiste, e cila me qef të madh, po me qef të madh, ndoshta dhe me dëshpërim, ndoshta dhe me zhgënjim, ndoshta dhe me atë të papriturin që i ndodhi, sepse nuk e mendonin në 2016-ën që do të vinte kjo ditë. Çfarë po bën me qef kaq të madh? Që ta zhbënin atë që po ndodh. Atë gjaktarin e sotëm i cili herët avon do t'i trokas gjithkujt ke derë. Zhbërjen e reformës po thonim. Po në fakt sot Rama fliste për pak thyeshmërinë përmes komisionit, po do të flasim pas pak, vetëm pas pak. Pse është pak thyeshmëri? Ju thash pak më parë që negociatat për të mbritur me këtë ditën e sotme dhe në këtë rezolutë sotme kanë përshtypje që kanë nisur që në dimrin e kaluar, kam pasur fillimisht një rezistencë. Do të shkojmë atje, do të diskutojmë për rezolutën për disa minuta. Është dhënë garancia që nuk do të preket korpusi ligjeve, por do të shikohet se çfarë mund të plotësohet. Të shohim se çfarë tenton projekt rezoluta dhe komisioni posaçëm që u propozua sot. Edhe me atë idenë që një komisioni posaçëm parlamentar do të shërbente edhe në procesin. Do të diskutojmë pas pak. Zoti Sulo, më thoni, duket se shpesh edhe nga kompleksi se Rama i lëshon të tijët, që ishte leitmotivi që në fakt e ka shoqëruar thuajse në këto tre mandate, e thot vazhdimisht vetë që ai i lëshon sepse ata nuk janë ne dhe janë përgjegjësitë individuale. Në fakt ju quhen të lëshuar këta apo automatikisht nuk ka një zgjedhje të dytë kryeministrit sot? Mund ta plotësoj me lejen tuaj. I keni marrë të gjitha minutat, Zoti Sulo. Me lejen, jo vetëm një. Nëse të mund të ashtoja pyetjen tuaj duke thënë, thuhet që nuk i lëshon të gjithë, po pyetja përkundër që të bëhet për të arritur tek e vërteta, a ka mundësi ti mbaj? Po. Rama Gjinja. Zoti Sulo ka të përgjigje pavarësisht se ju pyetjen e kishit retorike. Rama, ata që e rrezikojnë seriozisht ose në mënyrë domethënëse pushtetin e vet, siç është Erjon Velia, si që është Ilir Beqa, dhe jo vetëm si emra, si që është Olta Gjaçka, po si vizionet i qeverisë ti, sepse themi Beqa, themi Çekapi në shëndetësi, themi këto koncesionet në shëndetësi, themi inceneratorët, themi arkitektin e pastrimit Shqipërisë, që është Zoti Rama. Pra, përveç njerëzve të afërt, po të rënave shtyllat, vizioni që ti që ke qeverisur, atëherë nuk e si lëshon thoni ju. Patjetër. Rama lëshon atje ku do të mbylli çështja, siç ja ka arritur me zotin Ahmetaj. Rama ajo s'mund të quhet një çështje mbyllur. Zoti Ahmetaj ishte vendos kryeministër sot në Arati. Do të mbyllin inceneratorët dhe lëshon Ahmetaj. Do të mbyllin inceneratorët. Po, inceneratorët nuk janë të mbyllur sot. Shikoj, inceneratorët vetëm inceneratorët Tiranës, sepse inceneratorët Elbasanit dhe inceneratorët i Fierit janë mbyllur. Janë në gjykim. Ky është problemi. Dhe 135 milionë. Mirë, për Tiranën po flasim sepse për atë dhe llogari dhe kryebashkiaku së fundit. Patjetër, po patjetër, po 17 vendime janë marrë për Elbasanin. Dhe këtu është Rama. Pra ardhesi ideator është edhe si dyshuar. Kuptimi po themi di supozuar që ka dhënë Vitson që të bërë këto. Evidencën tuaj, Arben Ahmetaj është i vetmi i lëshuar i Ramës deri sot? Është Arqiblako dhe me negociatë edhe ai tjetri Koka. Qofse këtu kemi një dëshmi të Këshillit të Ministrave të zonjës Felej që zoti Rama më ka thënë që të bëj këtë gjë, të mbledh 17 vendime, të bëj t'i jap 8 pikë bonus kompanisë, tre Rama ndryshon çështja e zotit Rama. Kaq e thjeshtë. Prandaj, ti po të them, kur i rrezikohet,
nuk lishon. Po por ju po më thoni një gjë më serioze se kaq, sa i ka mundësi kur të doj ti mbaj dhe ka mundësi kur të doj ti lëshon. Patjetër, po e ka treguar, ka dy standarde, domethënë. Tu ne po diskutojmë. Kemi dy standarde. Kemi dy standarde, zoti Berisha, zoti Berisha dhe zoti Meta hetohen në hetime historike, thotë një kolegu jon, 10-15 vjet përpara, këtu milionat e eurove diskutohen të ndara, diskutohen pllakat e banjos, aty vila në Green Coast Ametaj, diskutohen e bashkuar puzzle-i, ku janë lekët? 135 milion nuk e jep dot spaku. 30 milion euro, ku janë lekët e bashkisë? Në 49 tendera. Ju po thoni ku janë, punë adresat e rëdini se lekët vazhdojnë të paguhen çdo muaj. Jo, jo, ato lekë paguhen çdo muaj, po të paktën janë këtu, gjoja ato. Nuk na thuhet pse merrni 29 euro toni, kurse 135 milion janë zhdukur dhe janë gjetur vetëm 10 mijë dollarë te sekuestrimi. Shqetësoni me faktin që rëdhi avion zotë. 10 mijë dollarë, se dihet 30 milion është gjithë kontrata 30 vjeçare. O zotri, çë do të thotë? Zotri. Ja, opozita atë është 430. Zotri, po të thotë. Jo 130. Ja të shpjegoj që. Është 430, unë të thashë 130, bravo. 430 sipas opozitës, sipas opozitës. Po pra 25 vite. Pritmova. 430 sipas opozitës janë gjithë incentor. Kurse Tirana ka një kontratë që është 138, që shkon po 130 milionë. Tani këto po paguhen për çdo vit 80.000 euro në ditë. Jo, është gabim kjo 80.000 euro në ditë lëndë. Në rregull, në rregull. Mirë, më një shpjegim se ka rëndësi të shë. Se ja kemi lënë, ja kemi lënë. Jo, ka rëndësi se është Shqipëra Ermande e cila vjen paguhet pa pasur incinerator. Kur flasim për korrupsionin, ne kemi këtë zakon që hynin kor më edhe kisha fjalë lu. Jeni gjithkohës në gabim. Kisha fjalë lu. Pasaktësi të kalojë me drejtësa, nuk fjalën e tretë. Ju kalonin kor, po do ta shpjegoj. Do ta zoti ndrejta se bëni një gjë që është fakt. Tjetër nga ajo që thoni. Jeni sigurt që kam informacion më shumë se ju të jo, sa doni të ndani se që e keni është e sigurt. Po le të zoti të ta fushë. Do ta ndersh, zot ndaj. Jo, po ju pyes në këtë rast. Po mbi lutje, po po e vjen pra në shifër. Po nuk fola si ta ndaj. Do të flas ta ndaj. Jo Enitën. Sot sulo e dëgjoj zot ndresa. Thjesht për saktësi se nuk ka rëndësi se kemi lënë spaku të histori. Nuk do ta bëjmë këtë prokurorin gjyqtarin. Po për saktësi po të them, 130 milionë euro është kontrata që është parashikuar. Sa janë paguar deri tani që sa janë paguar? Nuk e di, nuk jam administrator. Deri tani më the dëgjoj, deri tani. Po të lutem mos kaloj nga një mal në malin tjetër. Një sekond. Unë të kapa një shifër. Mali plerave që nuk digjen. Unë të kapa një shifër. Te mali plerave që nuk digjen. Që ne paguam. Po ç'keni historinë më burr? Para si keni si s'keni. Po si s'keni minimumin e respektit në komunikim në këto tani edukatorale. Unë po të them, jo më personale, sa duam. Komunikim në kuptimin e gjosh. Unë e gjithë ose edukat morale. E pranoj atë, mund t'jetë që prej pasak. Gjojnë i që mos bëjnë i kritikueshëm dhe jepë një replika në nërë. Se të mërru do një fjallim, ola. Jepë një replika në nërë, ta mërru i denë zë në drejtë. Se jeni këtë pa informuar dhe slini ata që endin informuar flasin. Jo, mos në akuzoni për munges informacion, që ne jemi në koherencë të plotë informacion dhe përdiqme edhe për këtë çështje. O, zot, kjo korporata analistëve edhe gazetarëve që nuk lënë të flasësh një fjalë, po më lejnë jo, më ta mbaroj. Jo, se sapo u bë, sapo u ktheve në mbrojtëse të korporatës. Po prit pra të flas. Po ju them të mbaroj. Jeni pa informuar, po të them prap, po dhe s'keni pse ta merrni personale. 130 milionë euro është e gjithë kontrata për 30 vjet. Parashikohet që shpenzohen. Se pyet ku janë 130? Po prit pra se s'ka kaluar as 5 vjet. As 6, disa e më bërë. Do kalojë 20 dhe ca vjetë tjera. Edhe aty janë, pra, këto lege që paguen ditë për ditë dhe plera që shkojnë e ditë. Ku shkojnë të plera të Tiranës? Ku trajtojnë? Inkapsulojnë. Ku trajtojnë? Prit pra, kalojnë, se të da këthim me misën një ceratorë. Po, pa tjetë e jo, jo, ja, ta shpigoj unë. Po, jo, qësë, më shpigoj të gjithë varë. Ti thua që nuk është ndërtuar një ceratorë që është një proces shtetë. Po se po po. Se mund jo, e thon, thon gjithë. Se mund. Po pyetës unë se them dot, sepse ka një korreksi, ta them unë sepse se them. Se ka një korreksi juridike. Ka një korreksi. Wow. Ka një korreksi juridike, që do të thotë ka një kontratë në mes palëve, që do të thotë ko inceratori duhet kishte filluar nga puna mbas 5 vjetësh. Po. A janë plotësuar 5 vjet nga momenti kur ka filluar hetim kompania? Shtam. Jo si ishte filluar, jo tani po. Por në momentin kur është sekuestruar dhe është filluar hetimi, nuk ishin bërë 5. Jo, jo, sekuestrimi u bë ngushtë. Pa u, mirë. Sekuestrimi u bë ngushtë. Drejta, një kontratë për inceratorin. Diskutimi, shive saksi. Vetëm për shembull, jo vetëm për shembull. Ka drejtë na shikojnë, na shikojnë njerëz. Po leta që ta shikojnë se do vetëm njerëz të shikojnë atë. Ka përgjithësi unë se sa ti po shikojnë njerëz. Ti po thua tani po se ti po thua ka inceratorin. Ti je llogarike pronare dhe ke diploma jote. Unë jam llogarike shqiptar. Ke diploma jote dhe ke pronare. Para shikoj unë jam llogarike shqiptar. Ju jo mos u shqetësoni për kamerat atje që rrin shumë. Mos u shqetësoni për kamerat se kanë përgjegjësi dimë. Për kamerat apo jo? Çdo fjalë që nxjerrën nga goja. Po thua atje unë se them pas të skaj të rato. Po. Por çdo fjalë që nxjerrën nga goja unë kam përgjegjësi institucional. Ti s'ke përgjegjësi.
Ti ke përgjegjësi, o ke pronari, o ke diplomë. Çfarë po na thuaj? Jo, pse po mfuaj kujdes. Po mos thuaj më kujdes. Ore tani shikoj se po mos më thuaj më kujdes. Fjala jote. Unë thash po gënjen më shumë. Po as më kesh pra. Po gënjen. Po ti kush je ti që më thua më gënjen? Po pse ka një ratë? Ti ke kriterin e vërtetë. Nëse ti ore kush je ti më zotëri? Ore te gazetari, kush je ti që më thua më gënjen? Ku e merr ti këtë tagër që më thuash më gënjen? Ja ta them unë. Përveç se pa edukatës të fundit, ti s'ke as i tagër. Po çfarë lër? Po çfarë lër? Ja ta them unë. Po është mua gënjej, po është fakt, fakt. Ku, jo me që fakti, ku e kjeti fakti? Ja ta them unë. Po ku e lërë të shëti më? Ore, ku shëti që unë e pas ke fakti ti? Që s'ka incinerator. Ti e di, ti s'di asgjë. Ti e s'di asgjë. Dhe i papërgjeshëm. Pra ndaj gënjej. Je dhe i papërgjeshëm. Ti e i papërgjeshëm. Jo, unë jesam, se unë kam 4.000 vota mbi shpinë. Ma mirë i papërgjeshëm. E kisha fjallin një individualisht, më zotri. E kisha fjallin për çfarë përfaqëson. Po pra, ti e papërgjeshëm, se s'ke përgjegjësi. Po pra, përgjegjësia jote është, o ti ku paguhesh, o diploma jote. Përgjegjësia ime është ndaj shqiptarëve që votojnë. Kështu që kur flasun zotrim, kur flasun, kur flasun, flas në emër shqiptarëve. Ti s'le do. Ka incinerator apo jo? O ai zotri, nëse ti do të djosh, më djo. Ka incinerator apo jo? Jo, fizikisht nuk ka, por ka një kontratë. Tani nuk e di. Jo, jo, jo. Po jo, më zotri, unë nuk them që është dërtuar po është dërtuar. Por, por nuk e njeve. Unë nuk thash këtë. Po ti s'dëgjon, un thash, ka një korreksi juridike që duhet thënë. Kalojmë tani pra, te Mali. Po skalojë ti ku do ti më vëlla. Kalojë ti ku do, ç'është kjo më bëhet kalojë ti. Ti drejtues emisioni. Drejtues mua. Ç'i kanë historinë ore se kalo këto kalo ti, po pse ka marrë me dëgjuar ty? Se ku kaloj unë? Ose dëgjoj dot që më referosh. Po jo ta ulin valla ose ik. Po më drejtoj. Po ik ose drejtoj. Do dëgjosh. Po do drejtoj se ta ulin. Po ke ftu ti. Po rin ta ulin, un s'po them as ik. As rri, as rri në këto tavolinë. Po lëre mos e zë. Pra atë e shohim nëse sa i jam. Se ti s'ma përcakton dot të, por ai që po bëni personal debatin le të shndrojmë. Po se kam personal më fare se s'bëj debat personal me askënd, po bëj debat me ato që janë nxjerr nga goja. Korrektese pra, dhe argumente. Korrektsinë e asaj që nxjerr nga goja dhe papërgjithshmërinë e asaj që nxjerr nga goja. Dhe këto nuk e kam personale, e kam për ato çfarë përfaqëson si gazetar. Dhe po të them edhe një shembull tjetër. Ka një sekondë zonjë, a ka mundsi ta mbaroj? Ka thon 3 herë 17 vendime. Nëse ka 17 vendime, on nuk dal më para tek në televizion. Ka 17 kërkesa për bashkëndim. As i vendim. Sa herë thash? 3 herë. Sa herë thash? E the sot. Do ta them 3 herë. Sa herë thash? Por ti zotëri, njëra po 3. Të shpjegoj se sa i pa informuar dhe pa përgjegjshëm je. Në informimin e publikut. Ke thënë sonte. O zotëri, prit, prit, ke thënë sonte mos i ik debatit. O zotëri, ke thënë sonte. Ke thënë sonte 17 vendime brenda ditës. Vendimet atje që 17 vendime brenda ditës. Qërin atje dhe unë kam. Ja morën e bëra basi, pse i? Po pse i ikën ti? Unë e bëra basi. Po le me këto mund. Unë e bëra basi. Thash, nëse ka pas 17 vendime qeverisë brenda një dite, unë nuk dal për punët tua atje ti. Pse shmang? Pse shmang? Unë si shmang? Po thash sa herë kam thënë. Po zotri, edhe një herë. Po mua i papërgjeshëm se jo thua, jo i papërgjeshëm, jo personalisht. Në kuptimin e jo i papërgjeshëm si person, jam duke thënë si gazetar, se i flet publikut në mënyrë papërgjeshme. Pra, do të edhe po ta jap shembull pse the brenda ditës janë bërë 17 vendime qeverisë. Ta ju po them, nëse janë bërë 17 vendime qeverisë brenda ditës, unë nuk dal më përpara te fare, s'flas. Ka 17 kërkesa për bashkëndim dhe informacion me ministrin. Ai do të ju fus në burr, do të bëj kokën. Ja pra ku është korreksia analizës? Korreksia e rrethuar. Ky është fakt. Unë dhe ke guxim të thua ky është fakt. Nikull Nikola atje. Po çfarë tulim kokën? Po çfarë tulim kokën? Do t'ju çoj të spaku. Edhe na thuti këtë. Edhe na thuti këtë. Ai ju tha. Po çfarë? Ai ju tha. Nuk ta tha ne. Ja tha atyre që kanë probleme me gjithë drejtsinë. E ta tha edhe ty. Gjithë me gjithë se kemi probleme. Ta tha edhe ty dhe gjithë atyre që mund të kenë probleme. Jo, të thotë do të fare. Ja thotë gjithë. Mos më thotë do të fare. Jo, të futë lish më ja thotë se si gazetar dhe si problem. Sepse adresimi i korrupsionit. Zotri nuk mund të dëgjoni këtë gjë rrave të rini aty, se je jurist. Kur thot ai s'ka punë me mos e kalbura. Fakti që ja futë kod, do të thonë që të bërtasë. Po ja futë ju kod, mos e s'keni moral. Ato e vlerësojnë shqiptar. Dhe e kanë vlerësuar dhe ti ke vite që ja fut kokë kush ta shqiptarë të dëgjojnë. Bajrat. Ty shqiptarë nuk të dëgjojnë. Bajrat do vlerësojnë. O zotëri, ty shqiptarë ti flet. Shqiptarë të refuzojnë. Ore bajrat do të dëgjojnë. Na e bën moral ne. Ore vi shqiptarë nuk të dëgjojnë zotëri. Atë ti ka të moral sa bë do të. Sepse ne kemi 800.000 vota. Ne kemi 800.000 vota. Ai u thotë që shqiptarët na japin periodikisht. O zotëri, gjithashtu do shohësh fakte. Ja ky është fakti politik. Shqiptarët na votojnë 800.000 vota. Nëse ti
thua se shqiptarët janë bajrat, ose thoni se shqiptarët 500.000 njerëz. Zgjedhjet tuaja, zgjedhjet tuaja, si ne kemi kërkuar, atë e mbaj për veten. Janë banda tuaja, po pra, shqiptarët janë banda. Kurse ti ti je ndersh. Zgjedhjet shqiptarët që na zgjedhin janë banda, ti je ndersh. Zotri, ka moral atje kur i atje që thot ai. Një iniciativë për shtetbërjen europiane të Shqipërisë së 2030-s në bashkëpunim me opozitën. Ndërkohë që debati nuk po pushon as sekondat që unë dua të anonçoj atë që ishte një prej tezave kryesore të kryeministrit sot, e më pas e mbështeti me të tjera detaje, duke folur për një projekt rezolutë dhe një komision të posaçëm edhe ministrja Spiropali. Do ta dëgjojmë pak qëndrimin e tyre për ta marrë si ekstrakt dhe për të rifreskuar memorien dhe rikthehemi për ta debatuar. Çfarë është kjo mirëqeverisje dhe pse duhet opozita në një moment si ky dhe çfarë misioni do të ketë ky komisioni posaçëm i cili do drejtohet nga Partia Socialiste. I dëgjojmë për pak sekonda. Bazuar rekomandimet e raportit Bashkimit Evropian për Shqipërinë 2023,
raportin screening të Komisionit Evropian, si dhe deklaratat dhe rezolutat e samitit për demokracitë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të siguroj në mënyrë transparente, në dispozicion të këtij procesi, ekspertizën më të mirë vendase dhe ndërkombëtare, posaçërisht me partnerët strategjik Bashkimin Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe përmes rregullave, procedurave e mekanizmave parlamentar të ngrejë një komision të posaçëm parlamentar, i cili të adresoj ndërmarjen e reformave që synojnë mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorupcionin për Shqiprin 2030 në Bashkimin Evropian. Kjo do ndodhë për mes një vlerësimi, analizet situatës në këto fusha, si dhe hartimin e një plani kombëtar veprimi, me koshtrirje afat gjatë, duke rekomanduar për sa çmohet e nevojshme edhe masa konkrete për ndryshime të mundshme ligjore dhe institucionale, të cilat duhet të adresohen në secilën fush nga institucionet përgjegjëse. I gjithë procesi që do të ndërmerret dhe mbikëqyret nga Komisioni i posaçëm parlamentar do të realizohet në përputhje me kushtetutën dhe ligjet për kacen fuqi dhe në asnjë mënyrë nuk do të cënoj kuadrin ekzistues, kushtetues dhe ligjor për ngritjen institucioneve të pavarura drejtësisë. Nisim përpjekjen për këtë angazhim gjithë përfshirës, ku padyshim nuk mund mendohet që mund përjashtohen opozitat politike në kuvend, po edhe jashtë saj. Një zonë të ndaluar për sharjet dhe sherret e kësaj jete të ulët politike, po procesin e mëtejshëm të shtetëbërjes Evropiane të Shqipërisë, duke analizuar me sa më shumë objektivitet të gjitha halkat e shtetit në këtë fazë të re, iniciativa na duhet për Shqipërinë e 2030. Kur mendimin e Zotit, duam të ngrenë flamurin kombëtar në Bruxelles. Edhe do jeti pari në radhën e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, se rasti fati e ka dashur që Albania fillon me A. Një komisioni posaçëm parlamentar për mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit për Shqipërinë e 2013-s, ku kryeministri shprehu nevojën edhe për kontributin dhe ndihmën e opozitës. Tashmë edhe përmes asaj që do të jetë një komision i prezantuar përmes një projekt rezolute, ku ka disa pika të mirë përcaktuara, për cilat ne do të tentojmë të dekodojmë disa prej pikpyetjeve sonte. Të Dervishi, çfarë mund të jetë ky komisioni posaçëm i cili do të duhet drejtohet nga Partia Socialiste sot për mirëqeverisjen dhe sundimin e ligjit? Dhe përveç që fjalëve dhe komendeve që janë dëgjuar për javësh dhe muajsh, në është të referojnë më mirë qëfar tha kronika, që sa po dëgjuan. Dhe vetën, fjalëja e parëshit do tjetë në partneritet me partnerët, ndërtimi komisionit posaçëm, synimi, mirë qeverisja, sundim ligje antikorupcioni, që zakonisht këta jam të ushë programe elektorale, dhe në qikë e trash për të angrenë të, analizë qëfar nuk shkon në këtë gjendje. Rezultati ndryshimi ligjore dhe institucionale, kufizimi jo ndryshime kushtetuese, brenda kësaj. Tani, nëse shohim që 120 minuta kuptuar, themi gjendje së keqe, duket sikur dhe kjo retorikë ka pasur një qëllim për të krijuar këtë atmosferën që këtu gjendja është kaq e keqe, lumi jonë është kaq i madh saqë na duhet të përveshim lërë dhe të merremi të shohim ku i kemi këtë histori. Komisioni i posaçëm mbetet për të parë, a do tjetë target institucionet ekzistuese, pa institucionet e reja, apo duke përfshirë institucionet e reja. Kur flasim për institucionet e reja, kemi vetëm dy, tre, temi, Gjykata, Spaku, BKH-ja. Këto si institucionet e reja, si të thuash, është një lloj ëndre në një vend balkanik, me këtë trashëgimin e gjatë osmane dhe komunistët, në qytetërisht sa më larkë shtetit dhe mos besosh shtetin, janë si të thuash raste ideale që të kesh institucionet tila që të hetojnë këdo, në pushtet apo në opozitë, dhe të duan të thuash kohën e vetë, që të maturohen, të marrin përvojën, të bëhen proaktiv, të bëhen tjetë si thuash një lojë ëndra që të ketë Shqipëria një institucion tila që nuk varet nga ekzekutivi, dhe nuk si thuash nuk është nën presionin e ekzekutivit. Së Dervishi, me qënë se vutën në dukje këtë komponent që janë qëfar prek institucionet e reja apo të vjetra. Në fakt, pika e 7 e kësaj projekt rezolute, fleta të ku janë të investuara dhe dilemat, thot të garantoj pak thyeshmërinë e reformës në drejtësi, rritjen e eficiencës dhe konsolidimin e këtyre institucioneve të dalën nga reforma. Dhe me thënë, si në gjdo
histori, dhe më të kemi të gjurë prej dekadash, është faza e fjalëve, faza e veprimeve, faza e rezultateve. Ju më për ju përës që farëshjet për sëre fjalive? Zakonisht, dhe më thënë, nëse do të gjykojmë nga fjalët, dhe më thënë, është e thënë e në shkodër, lumë qatë gjëjë. Pasta kur të shkojmë rezultatet, ndoshtë do themi sa me fatë jemi, ose mirë që të shkojmë pjesën e dytë të shprejhjes, mirë që a shohim. Kështë që kjo thjesht mbetet për të parë, në kuptimin qëfar, do të në komisioni posaqën ka kuptim nëse ngrijet në bashkëpunim me opozitin, sepse janë 84 votat në që se do të meret në i ndryshim eventual që s'ka nevoj për 92-shin të ndryshime kushtetuse, dhe për të parë qëfar analizë do të sjell ky komision, do të thënë ku janë defektet, nëse ky komision do të bëjë analizën e, të themi, skanerin institucional të vendit, çfarë del në parlament, çfarë del në auditin e jashtëm, çfarë del në 27 institucionet e pavarura, çfarë del në raportet ekzekutive. Po, por në këtë rast nuk flitet vetëm për skanim, flitet edhe për reforma, iniciativa, pavarësisht se përmendët që nuk do preket kushtetuta dhe ligji. Do të thënë, jemi pika 3 tani të themi të analizës, do të thënë jemi tek analiza një herë dhe pastaj vjen çështja që u paratha ndryshimet ligjore dhe institucionale. Pra, ndryshimet ligjore dhe institucionale janë, si thua, çfarë kanë në mendje. Do të thënë, po gjykojmë nisur nga vullneti i mirë, a? Themi që okay, jemi të zhytur deri në gryk, na duhet që të marrim ca masë tani që të mos ta bllokoj dhe hundën lumi dhe të shohim se çfarë, do të thënë, çfarë mund të ketë pas vullnetit të mirë thoni. Ajo çfarë mund të thuhet me siguri është kjo që nuk ka një reflektim të paktën në raport me shoqërinë civile dhe me median. Do të thënë, as sot, sepse po të ishin dëgjuar media me kohë, që në 2015, 16, 17, nuk do kishin nevojë të shkonin tek debati i pak minutave më parë të inceneratorët, se çfarëdo si ta rrëllosh, inceneratorët janë afer, sepse janë një pjesë është gjykatë, pjesa tjetër është ende në hetim. Pra, po të dëgjojsh gazetarë, si të mos gazetarët investigativ, po të ishin më të hapur në komunikim me publikun, dhe po të ishin më të ndërgjegjshëm në respektimin e ligjit për drejtë informimit, dhe çfarë ndodh, është një element për ta theksuar. Ngrihet komision hetimor parlamentar, dhe del deputeti, dhe ndoshta nuk e di, i opozitës dhe thotë, nuk më kanë dhënë, me gjithë se thotë i kam çuar kërkesë në bazë të ligjit, nuk më ka kthyer përgjigje. Tani, kjo nuk është skandal, po kjo është situash, është super skandal, nuk gjen fjalë, sepse çdo qytetar i Shqipërisë, kushdo qoftë, që nga Bariun Vermoshe deri nga ka të drejtën e kërkesës për informacion në Konispol, do të thënë mund të kërkojnë çfarë lloj dokumenti në këtë shtet. Nuk është pronë asnjë institucioni zyrtar çfarë lloj dokumenti për ato kufizimet që ka, ndonëse personale, sekretin që janë çfarë sekretesh kemi ne, edhe sekretin tregtar apo çfarë këto për degjestat publike. Pra, jeni në një pikë që deputeti, që është antar komisioni i morë, thotë kam dërguar shkresa ambasadës me përgjigjur. Që është dhe nuk është pretendimi vetëm dhe asë izoluar në rastin e atij komisioni. Dhe është arrogancë, por mbetet shumë interesante për të parë të gjitha hapat, që nga kush do të bashkohet i komisioni, kush do të kryesojë këtë komision, objekti punës, edhe çfarë do të nxjerrë. Sotin Dresa, çfarë do të marrë përsipër këtij komisioni posaçëm? Cili është qëllimi në fakt i tij? Tashmë kanë filluar aludimet e para dhe ju e dini që është bërë një paralele ndërtuar në çështje orësh me komisionin e famshëm ad hoc i cili u diskutua që mund të prekte reformën në drejtësi. A ka qëllim prekshmërinë ndonse pika e 7 e tij flet për pa prekshmëri? Do të thënë, kur flasim për reformën në drejtësi dhe kur flasim për këtë mburrje, unë do të isha shumë kujdesshëm të mburresh. Në kuptimin e fjalës për mburrjen dhe kreditet e marra për reformën e gjetur. Do të thënë ne kemi kaluar nga një ekstrem të gjyqtar të këqij në një ekstrem tjetër pa gjyqtar fare. Dhe ke parafërsisht, se mund të ketë edhe më shumë 136.000 dosje të pa shqyrtuara. Ke 123 prokurorë që janë bosh, ke gjyqtarë që janë bosh, ke gjykatën speciale që është me gjyqtar bosh. Pra, do të thënë, nëse këtë e quajnë sukses, mirë është mos ta përsërisin në një vend tjetër, sepse do të thënë është dështim. Nuk mund ta themi dështim. S'është perfekt. Për ka qenë një operacion shumë i vështirë që pacienti me zor po merr. Megjithëse besoj se do pat një regjistër të ndryshëm, një distancim nga spaku i prokurorisë së Tiranës, të cilën e rëndoi me mbrojtjen e vazorëve të mëdhenj fiskal. Do të thënë nuk ka asgjë perfekte. Do të thënë edhe koha për të analizuar, edhe për të shqyrtuar institucionet e reja nuk është ndaj tabu. Sepse nuk ka njerëz të pagabushëm dhe nuk ka edhe duhet ta kuptojmë gjithë se nuk janë askush të mbi ligjin. Do të thënë
nuk ka asnjë gjë nëse ti skanon institucionet e reja, si ka funksionuar KLP-ja, KLG-ja, ILD-ja, SPAK-u, GKO-ja, etj. Etj. Pra, do të thotë është e shëndetshme nëse qëllimi është që të funksionojë në mënyrë perfekte dhe transparente. Kështu do duhet të ishte. Sotin Dresa, a ka gjasa që këtë komision të shkojë tek prekja në fakt e reformës në drejtësi, pavarësisht se e shkruar e zezë ambit bardhë është paprekshmëria reformës dhe rritja eficiencës saj? Je ka çdo të përgjigje nga rezoluta, pra në rezolutë është përcaktuar shumë qartë që nuk do ketë prekje të kolonave kushtetuese, pra asaj çfarë në kushtetutë është parashikuar për sistemin e drejtësisë, por sigurisht që siç edhe në rezolutë përcaktohet, edhe ashtu e tha me të drejtë edhe kolegu që patjetër që ky komision i timor, më fal, komisioni i posaçëm, që ne shpresojmë shumë që të ketë edhe prezencën e opozitës, do bëj çekimin e gjithë sistemit për ritmin që unë fola në fillim, pra për se si po ecin në ritmin që kërkon kjo fazë e zhvillimit tonë shtetëror në prag të antarësimit Bashkimit Evropian. Pra, nëse unë përmenda dy aktorë të pushtetit që duket qartë që kanë ritme më të larta në luftën ndaj korrupsionit, po në mirëqeverisje në përgjithësi, sigurisht që me atributet që kushtetuta i jep Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, ky komision unë besoj që do ketë mundësinë apo do arritë bëj një çekim të funksionimit të gjithë sistemit të institucioneve pavarur, por edhe vetë qeverisë në funksion kësaj lufte që ne përmendëm. Pra, unë them që komisioni duhet të presim se si do jetë formatimi në kuptimin se sa e gatshme do jetë opozita për t'u bashkuar kësaj rezolute apo për t'u bashkuar këtij qendrimi politik që ne shpalosëm sot. Unë mendoj që nuk ka asnjë arsye pse jo, sepse është një po themi qendrim politik i cili është në frymën e kushtetutës dhe në frymën e asaj çfarë kushtetuta i ka njohur parlamentit Shqipërisë, i cili bëjë këtë rolin koordinues që gjithë institucionet kanë të njëjtin ritëm në reforma, një ditë në ritëm në zbatimin e reformave, në një ditë në ritëm ecje drejt Bashkimit Evropian. Pra, momentumin pse tani e shpjegoni me procesin e rojnëkrues, pra, me nevojën për të përgjigjur aty. Sepse rezoluta ka pas parasysh pikërisht dokumentat e institucioneve evropiane mbi funksionimin e shtetit shqiptar dhe mbi mirëqeverisjen. Dhe ne kemi marrë pikërisht ato dokumenta të Bashkimit Evropian dhe i kemi bërë, le të themi, bazën apo themelin e kësaj rezolute. Po pse kjo bujarim e ftesën e opozitës, ndërkohë që vetëm pak më parë kryeministri tha që nuk keni nevojë për opozitën, se i keni votat e mjaftueshme edhe për reformat nevojshme, për të mos i thënë deri daj. Pse ju duhet opozita tani? Opozita duhet çdo moment, absolutisht që duhet, edhe jo vetëm për votat, por duhet që si pjesë shumë e rëndësishme e mirëqeverisjes, sepse edhe opozita ka pjesën e saj të përgjegjësisë në ushtrimin e pushtetit. Dhe absolutisht opozita është një faktor shumë i rëndësishëm në ndërmarrjen e këtyre lloj politikave, të cilat kanë bënë me shtet formimin dhe perspektivën e Shqipërisë, dhe jo vetëm për një mandat apo më dy mandate qeverisë. Patjetër që ne kemi shumicën në Parlamentin e Shqipërisë, shumicën e thjeshtë në Parlamentin e Shqipërisë, kemi patjetër edhe drejtimin e ekzekutivit, drejtimin shumicës dërmuese të pushtetit lokal, por i kemi gjitha mundësitë dhe kapacitetet për shtyrë procese, për të bërë, le themi, për të bërë flamurtarin e proceseve të shtetë formimit, por pa tjetër në momentet saktuara, ne nëse do kërkohet apo do jetë rezultante e punës komisionit posaçëm, ndërhyrja në ligje që kërkojnë shumica cilësore, sigurisht që duhen dhe numrat apo vullneti që plotësohen nga opozita. Që plotësohen nga opozita. A kanë në parim një raportim me opozitën, zotin Dresa, në dijenin tuaj, me që sot ka pasur një takim të grupit të punës që me sa duke do tjeti ngarkuar dhe me komisionin e posaçëm? Në dijenin time s'ka asnjë raportim, sot që shte ftesa ishte publike, u lexua, uftua praktikisht dhe opozita për të bërë pjesë apo për të bërë, le të themi, bashkëpunëtore në këtë aksion politik, por që ftoni opozitën, besoj se jeni gjithë përfshirës në ftesën tuaj, sepse një reagim keni marrë vetëm nga pala Basha, që ishte më shumë akuzë se sa reagim, dhe nuk ka pasur një reagim formal nga pala tjetër opozitës. Në fakt ftesa ishte për çdo aktor në parlament, kështu që por rëndom të kërkohet pala që kemi përballë, që ne i themi opozita, por nuk është se përjashtohet çdo aktor tjetër që jashtë mazhorancës. Pra çdo aktor jashtë mazhorancës është i ftuar që të bashkohet kësaj iniciative politike të mazhorancës. Shtyvan Gjeri, çfarë ju tha ajo që prezentoi zonja Spyropali sot më në detaje si kontent? Çfarë mendoni se ka për ide të realizojë dhe detyrë të marrë përsipër realisht për të se çfarë shkruhet ky komision i posaçëm? Zakonisht rezolutat janë me frymë pozitiviste dhe pohuese.
edhe ky kjo rezolut ishte e tillë me përjashtim të asaj pike që ju e përmendët tre herë, që ishte pika 7 dhe pika 8 në fakt, që është gjithashtu e diskutueshme. Në pakthyeshmërinë e reformës në drejtësi. Në fakt kjo ishte, ky ka qenë edhe thelbi i shqetësimit të partnerëve ndërkombëtar, me ta është diskutuar, por jo me opozitën shqiptare. Kam përshtypjen prej muajsh është diskutuar dhe ky ka qenë thelbi i shqetësimit se mund të kishte edhe ndërhyrje në korpusin e ligjeve që kanë që përbëjnë reformën në drejtësi. Prandaj kjo pikë duket si ky shqetësim do evangjeli u edini fillimisht u diskutua për një komision të mundshëm ad hoc që u konfirmua aso kohë nga vetë socialistët që u tërhoqën, cilët e kishin harruar, më pas te komisioni 3+3 dhe sot po dëgjojmë për këtë komision posaçëm. Pra a ka një alternativë reale në këtë mes për ta prekur drejtësinë pavarësisht se flitet për pakthyeshmëri? Për momentin jo me opozitën, me faktorin ndërkombëtar i cili sërish është garanti që nuk do të preket reforma në drejtësi, por e gjithë kjo e çfarë pritet të ndodhë, do të shkojë në të njëjtin rrafsh, në të njëjtin terren, në të njëjtin drejtim me reformën në drejtësi. Por unë po them edhe një herë, nuk duhet të bëj skeptikun në këtë mes, bëhet fjalë në maksimum për një vetëm 11 muaj kohë të funksionimit të këtij parlamenti, nga të cilët 6 muajt e fundit në epilogun e vetë parlamentit nuk mund të marrë vendime të rëndësishme dhe këto hyn tek ato, më shumë se skandimi problemeve që ka shoqëria shqiptare për të garantuar këto tre kolona që thati ju, mirë qeverisje, luftën kundër korrupsionit dhe garantimin e shtetit të drejtës, është një platformë elektorale dhe është kali betejës së të nesërmes. Besoj që do të jetë betej e pak ditve, opozita do të akuzoj pikërisht për këtë gjendje që socialistët refuzojnë se do të bëjnë, goditjen e refuzojnë. Një palë opozitës është me ka akuzuar, do të dëgjojmë pas pak. Mirë do të, jo, ne mund të dëgjojmë në qovë se kjo është vullneti juaj, por nuk është se shtonë dhe një gjithë madhe ajo që ka ju do të sinni, në fjallën e Zotit Basha, sepse është po e njëjtë avrimi të njëjtit fyel, me të njëjtën frymë, që i bje po të njëtës muzikë të mërzitshme, që nuk ngrihet dot as në nivelin e kategorisë. Por çfarë nëse nesër konvergon me të vërtetën zot evangjeli ose me objektivin real të kësaj projekt rezolute? Nuk ka asnjë konvertim. Kjo është si puna e saj të Koles, si tentonte të gjente në punë në këtë radhë. Po, dhe amnistia ishte si puna e saj të Koles, por dole që u amnistua në dikur 80 zyrtar. Gjeti kohën për të punuar. Kjo, amnistia është tjetër histori, pasaj, në qëfë se do në të hapim... Po flasim në të rast për konvergimin me të vërtetës, nuk do të hapim mësë, amnistia është i kapitull i mbyllur. Hapim sërish dhe atë në qëfë se... Zoti Sulo, a gjeni diçka që mund të ushqejë skepticizëm në rast në kësaj projekt rezolute premtuar, tashmë edhe e bërë transparencë publike? A ka diçka që zgjon pikë pyetje në atë drejtim? Po, ka... Zoti Vangjeli e tha që ka kohë që diskutohet, mbileg janë bërë edhe drafte të gatshme, ndërkombëtarët kanë qenë të shqetësuar dhe kanë vendosur që të jenë pjesë e komisionit ose pjesë e formatit, duke argumentuar që më mirë të jemi brenda se sa... E në fakt, po të dëgjoni, Zoti Vangjeli tha është konsultuar me ndërkombëtarët dhe jo me opozitën. Ndërko pika 8 e për rezolutët të do të kërkojmë shkëmbim e eksperiencën ndërkombëtare nga SBA dhe BE për reformë dhe mirë qeverisje. Po pra, janë brenda ndërkombëtarët, BE dhe SBA. Një me opozitën nuk... pikës 7, nuk... Jo, pika 7 nuk ka në një kusht të madhë për reformë drejtësi. Pika 7 thotë të garantoj pak thyshmërin e reformës drejtësi. Rritjen eficiencës? Jo, jo. Pak thyshmërin se bënd do taj pak thyshmërin, se do ndryshoj kushtetutën. Pak thyshmërin këtu është puna... Shë fakt e garantojnë që në kryet e herës, që nuk do të prek as kushtetutën dhe as ligjin. Pra, a ishte e nevojshme të proklamoj kjo fëli? Jo, jo, refuzon një gjithë të cilën nuk mund ta ketë. Jo, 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 këtu ne flasim për detaje. Këtu nuk thot njeri që do kthehet pas reforma në drejtësi, që e ka bënë ta trash tak e erin aty si... Pra ndaj po ju pyet, çfarë dekodoni pas asaj fjalie? Pa tjetër. Tu ke pikën 3 dhe ke pikën e fundit që ta thot 3, qartë pika e fundit, po pika 3 thot të ushtrojmë në mënyrë efektive kuvendin, të ushtrojmë në mënyrë efektive përgjegjësinë e tij kushtetuese në lidhje me rolin mbikëqyrës të komisioneve të përhershme dhe atyre të posaçme dhe të strukturave tjera përgjegjëse parlamentare ndaj qeverisë.
institucioneve të pavarura dhe agjencive ekzekutive legjislatuese. Institucioneve të pavarura. A mund të jetë kjo një mbivendosje e KLG-s e KLD-s? Po tjetër. KLP-s, të gjitha të pavarura, SPAK-u janë të gjitha të pavarura këta. Dhe pika e fundit a thot Troç që ngritja e komisionit. Pra, i cili të adresoj komisioni, ndërmarrjen e forma të synoj mirë qeverisë, sundimi ligji antikorrupsion për Shqipërinë 2019 këto, përmes një vlerësimi, analizës së situatës në këto fusha dhe hartimin e një plani kombëtar veprimi me kozgjatje duke rëmenduar për sa çmohet e nevojshme, masa konkrete për ndryshimet e mundshme ligjore dhe institucionale. Të mundshme. Po pra. Të mundshme për sa çmohet e nevojshme. Pra dy pikë pyetje. Çdo të jetë në proporcion me nevojat që konsideron majoranca se ka. Të thash dy pikë pyetje, të thash atë të Lencit që ka muaj që diskutohet, është vërtet. Ndërkombëtarët kanë qenë të shqetësuar, bëhej SBA. Shqetësimi nisi që me idenë e komisionit atë kohë dhe ju e dini. Po, ky zotëriu i kryeministrit i ka thënë që ne do luftojmë korrupsionin, prandaj e ka paketa antikorrupsion, s'më ndaloni dot që luftoj korrupsionin. Ju po thoni që kjo është vetëm kopertura, po në fakt do të luftoj drejtësinë? Unë thash pikpyetje se nuk dokumenti është ky që thash pikat më janë 3-shi, 7-a, 4-a, 5-a, 8-a. Dhe ata kanë zgjedhur të jenë brenda. Tani, komisioni isha fat gjatë, ajo s'është sot për sot, ajo është sot për nesër, Rama do një mandat deri në 2000, do dhe një tjetër, 2025, 2029. Ka flet për mirë qeverisje 2030-ës. Po pra, rreziku i Ramës, se këshu nisi bisedë, unë thash, rreziku i Ramës është inceneratori. Marë janë pyetje, rreziku i Ramës është rrezimi i numrit i mundshëm, se do thotë ndreca nga di, i mundshëm i këtij. Rreziku i Ramës është një pentito që del aty dhe thot kështu majoranca. S'ka pastaj të thuash individuale, kum la dardha, s'ka pastaj të thuash individual. Mund, nuk thash dëshirë, dëshirë është po, inshallah del, unë thash, mund të dalë njëri që po pati një çik burëri, po pati pak burëri ndo njëri, nga ta, e ke parasysh që të thotë që ore, kush i ka marrë to vendime, por, unë kam qenë zarë, kam qenë shërbëtor, unë kam qenë kam zbatuar urdër, po dalë ndo njëri e shofim. Pa tjetë. Eshte pës sfit burëri e për qeverinë të rëzë. Po mi më të dalë ndo njëri. Dukësi më shumë shumë dëshirë, jo sa rrave. Po kështu të duket ty vëlla tani, ti je njëri i ligjit. Po bravo, duket, thuaj si duket. Po tani. Po jo i ligjit, jo, i ligjit vetëm i ligjit me të dukje, me. Po tash më do vlerësosh ti edhe për ligjin, si. Po le mos flas më burr, le të flas. Shqetësove kur ndryshon. Jo mos shqetësove fare, do ta bëjmë debatin, bëj. Po thosha që pika 3, 7, 8 ka ndryshime ligjore, ajo reforma e drejtësisë nuk është fare ndonjë gjë, mund të kthehet. Dhe të thash të përputhura të marra me informacionin që është konvergon me atë të Lorencit që ndërkombëtarët e shqetësuar për reformën e drejtësisë. Rama i ka thënë që unë dua të bëj luftë antikorrupsioni, mos thjet vetëm spaku. Pra që në njëri prandaj, dyshimit kanë preferuar të integrohen në proces. Kaq, sepse po sepse edhe nuk thëra, po nuk e la drejtësa ta përmbyllë, sepse po, situata është e brisht. Dhe një presion, flitet li ndryshimi i ligjit për inenit të shpërdorim detyrës. Që ka qenë ndryshimi fillestar në fakt. Po dhe i për ndryshimet në kodin penal. Rruga është e hapur. Çfarë do bëhet tash kur? Fatmirësisht komisioni nuk do jetë komision sekret. Komisioni i posaçëm do jetë komisioni që i ka një punë që do jetë sytë publike dhe sytë gazetarëve, kështu që nuk është një gjë që do bëhet kështu nën tavolinë dhe vetëm kur dali pastaj me një rekomandim kështu si nga hiçi. Të famë këtë më vonë. Jo, jo, s'pash se famë, se shumë po seroj. Unë po seroj që çdo merak që ti ke edhe i ngritë këtu, është mundësia, koha, për të ballafaquar, patjetër që do të jetë transparente, është një punë që do bëhet publik. Dhe është një gjë që do bëhet në syrin e gjithkujt dhe janë të ftuar, madje edhe analistët që të diskutojnë edhe ta le të themi të drejtë për kaq. Ngritja e këtij komisioni dhe veprimtaria e tij, çështje deadline-sh, pra ka një afat për ngritjen e tij? Jo, nuk ne jemi akoma në hartimin e dokumentit politik, pra akoma s'em konkretizuar, nuk kemi shkuar në pikën që vendosim afatë. Pra ne kemi hartuar një dokument politik, kemi shpreh vullnetin politik, kemi ftuar dhe aktor të tjerë politik që të bëhen pjesë e kësaj sipërmarrje. Të presim se si do sillen, pastaj nëse do ketë dakordsi, atëherë do kalojmë në punë konkrete. Ne jemi 11 muaj para zgjedhjeve. Sot i dërvish ju parë që keni një ndërhyrje. Ja, dy momente. Në kur flitet që do preket reforma në drejtësi, është si thua është fjalë e madhe. Se jo, nuk e kam asgjë. Nëse do të preket. Kam të kundërt, do të thënë në kuptimin që do të thënë është kaluar Rubikoni. Do të thënë çfarë ishte reforma në drejtësi? Ndryshime kushtetuese vetëm institucionet reja. Do të thënë në këtë sens, nuk ka kuptim të flitet që do preket. E dyta që ka të bëjë është kjo që parlamentit nuk është ja ka marrë njëri rolin e vet. Aty e ka pasur gjithmonë, por nuk e ka ushtruar siç duhet. Edhe mund ta kishte bër
të punë që do të bëjë komisioni i posaçëm, sepse është detyrë e parlamentit të mbikëqyrë institucionet e pavarura, se nuk ka asnjë të pavarur në kuptimin që ekziston të mëvetësishme, pra e ka në tagër të dervishëm, pse i duhet një instrument i mëvetësishëm në një moment si ky pyetat. Ajo çfarë ne kemi parë është për shembull kur raportet vjetore të institucionit pavarur që janë 27 në Shqipëri, janë si thua raporte nga 100-200 faqe që nuk thon asgjë. Në një kohë që mund të ishin 2 faqe dhe detyrat që i ka lënë parlamenti dhe ka komisione mjaft si thua mjaft cilësore, detyrat që i ka lënë për një vit, ti kërkoj 3 faqe llogari vitin tjetër çka ka bërë me detyrat e lëna. Pra në një farë mënyrë nuk është se parlamenti nuk ka pasur rol dhe tash komisioni po i jep një rol tjetër. Parlamenti aty e ka pasur për thjesht, themi nuk e ka ushtruar. Se duhet koncentrim përmes komisionit. E dyta, domethënë për të qenë të sinqert, domethënë a ka nevojë për ndërhyrje në këtë histori, domethënë këtë sigurisht që ka. Nuk ka, përdesa pranojmë që s'ka asgjë perfekte, përdesa pranojmë që gjërat nuk kanë shkuar në atë variantin që gjithë kanë menduar, sigurisht që kanë nevojë për ndërhyrje. A do duhet ndjejnë presion institucionet e reja? Absolutisht po. Presion që t'jenë kornizat e ligjit, presion që t'jabin rezultate, presion që t'bëjnë performantë sepse janë gjithë vlerësuara. Presion të balancës dhe kontrolit, jo të ndikimit të tjerë. Por, që është çfarë ke në prioritet? Dhe dhe thekse një herë, dhe është një loj, e kam gjurë nga një person tjetër, është një loj thesari të kesh institucion që të thuash tjetë gjithmonë të lashe ekzekutivit. Nëse ky është qëllimi, do të thënë që të performojnë në mënyrë maksimale, të ndihmohet në maksimum, të ketë si thua burimet e nevojshme, të jepet koha, ose nuk mund bë, atëherë ky është qëllimi si thua nobël. Por nëse është thjesht për të prerë krahat ose për ta për të shkuar presionin, atëherë ky do të ishte një si thua hap pas, por atëherë me pasoja. Duke pas parasysh të që përmendi Lenci që është një element i rëndësishëm, do të thënë korniza kohore që je, do të thënë ka një lloj dyshimi në kuptim se çfarë do të arrij. A kemi verën përpara, futim në vjeshtën e fundit të mandatit të tretë dhe çfarë do arrij ky komision të brenda kaq shumë. Meqense jemi në harkun e 11 muajve para zgjedhjeve, ndërkohë vera është aty. E dyta është kjo, do të thënë që ai intereson majorancës të dalim me flamurin antikorrupsion në mandatin e katërt. Do të smat më. Ju thonë e intereson, po u them a ka flamur tjetër? Jo. Pa intereson, se do të thënë nëse merr flamurin antikorrupsion, korrupsioni ku do luftosh? Do të thënë çfarë e tha kryeministri sot? Të tanëve që nuk janë më ne. Janë ata. Po, po, ai të ta pushtojmë shtetin. Si kudo ku është kushteti, zakonisht rrezika që vjen me ti kujtoj diçka të largë tashmë, po që ka të bëj pikërisht me këtë shqetësim. Kam përshtypjen diku nga shkurti në një nga këto takime me studentët, drejtuesi i SPAK-ut i përgjigjet një pyetje në një mënyrë të çuditshme, por që sërish çuditërisht kaloi pa ndonjë vëmendje të madhe. Kur u fol për u pyet për mundësinë e pengimit të punës së tij. E ka qenë një fjali e vetme të cilën e kujtoj që thotë nëse ndryshon ta kuat ligjor, tha ne nuk kemi çfarë bëjmë të bëjmë. Zbatojmë ligjet e reja. Ose ishte ky sinjali që provokoi mendjet pjellore të ndryshimit të mundshëm të kuadrit? Ky është sinjali për të treguar që kjo frikë ka ekzistuar, sepse përtej asaj çka thon secili në kamerë, lajmi i mirë për gjithë shqiptarët është që klasa politike është e shqetësuar realisht. Po, duhet të mjaftohemi me kaq me vetëm shqetësimin e klasës politike. Ka frikë. Nuk është pak. Dhe un po ju them diçka. Duke perifrazuar Zotin në këtë rast, Zoti ende nuk ka zbritur në tokë, po un do t'i ftoje të gjithë, le të mos e besojnë SPAK-un, po SPAK-u ta kenë frikë. Sepse herët avon do ta kuptojnë që kanë të drejtë që ta kenë frikë. Ti u them diçka. Kjo deklaratë e Zotit Dumane që ju kujtova ka të bëj pikërisht me atë klimën e nëndeshme, të atij shqetësimi, i cili shprej në anglisht për mundësinë e ndryshimit të kuadrit ligjor që edhe mund të sënonte në këtë razvrimtarinë e drejtësisë së re. Për shembull, në anglisht më sa duket është detyruar të flasë edhe Zoti Dumane në këtë rast për të shprehur shqetësimin e tij. Për temave që është diskutuar që ka shfryrë në opinionin publik ka qenë ajo ideja në rishkrimin e kodit penal disa nene të cilat do të zbusnin dukshëm vulnerabilitetin në senzorët do të administratës apo të antarëve të qeverisë ka shi disa veprave penale.
Ndërkohë që ajo që shikojmë që ndodhi sot, unë insistoj dhe njërë të them që ishte dhe është vetëm përgjigje politike. Në politik refuzohet ajo të cilën ti nuk e merë dot. E thënë me fjalë të tjera, unë mund të dalë sot edhe të them gjithë ditën dhe gjithë natën që unë refuzoj të marë pjesë në garën presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë refuzoj të zidhem papë, sepse e di që nuk kam absolutisht asnjë shans të bëj ndryshe, apo nëse Luti do thoshte që unë refuzoj të bëj dashuri me Rihanën. Refuzojmë diçka të cilën nuk kemi asnjë shans praktik. Pra atëra si po thoni që ata garantojnë që nuk do ta prekin në formën ndërsi, por në fakt nuk e prekin dot. Nuk e prekin dot. Edhe sikur të donin, sepse pronarët e vërtetë të saj, ose së paku bashkëaksionerët e reformës në drejtësi nuk do ta lejonin një gjë të tillë. Dhe këtu dalim edhe një herë në ndarjen mes dy kampeve. Në këtë detaj, kaq të thjesht, ne mund të shikojmë kartën fituese të atyre që të më qeverisin sërish mbas 4 vjetësh. Refuzojnë atë të cilën nuk mund ta mohojnë. Me sa bindje toni, për momentin na mjafton pa prekshmëri e reformës së drejtësisë. Atë dorë të cilën edhe pse do donin ta prisin, nuk e presin dot. Të thjesht, përpiqen të ndajnë atë pjesë, një lloj si dele që shkonin në këmbët e ciklopit për të kaluar, për të dalë nga shpella. Kush e pëson. Ai nuk ka të bëjë me ne. Ne do të shkojmë në pak sekonda publicitet dhe do të rikthehemi për minutat e fundit. Odiseut kaloi në bregun tjetër. Të kthehet në Itali. Para Odiseut në publicitet dhe rikthehemi për pak minutat e fundit të mbetura për debatin e kësaj mbrëmje.
papritur, por na ofrojnë një rezolut për luftuar korrupsionin. Një rezolut si një barsalet, si një hartim të dobët, si diçka të pagëlltitshme. Kujt i hyn punë rezoluta? Rezoluta nuk të regon asnjë marrje përgjegjësie në raport me aferat e të mëshme korruptive që tashmë i dinë gjithë shqiptarët për shkak të SPAK-ut. Tati SPAK-u që ndoshta nuk kishte nevojë të ekzistonte, nëse s'do ekzistonte ky korrupsion, do me të vërtetë të bësh diçka një vit para zgjedhjeve të përgjithshme, qoftë edhe për interesat e tua politike, se për tjerat nuk besoj se ka shumë shqiptarë që të besojnë më. Atëherë është fare thjesht, lëri fjalët dhe kalon vepra. Ligjin për vettingun e politikanëve e ke në parlament prej 6 nëntorit. Eja, ta votojmë së bashku. Eja të bëjmë për çdo politikan shqiptar, duke nisur nga ty dhe unë. Atë që ke propozuar për policët e Shqipërisë, dikur për administratën, atë për cilën rrahe gjoksi se pas kësh bërë ti në raport me magistratët shqiptarë. Eja të vendosim çdo politikan shqiptar, të 200 politikanët kryesorë të vendit, në lupën e vettingut, të pasurive personale dhe familjare, të hetimit të tyre të holësishëm, të hetimit të rrethit shoqëror të çdo politikani dhe të kontakteve të papërshtatshme. Sipas propozimit solid dhe mbërputhjet plot, edhe me rekomandimin e Komisionit Venecias, që prej 6 nëntorit ti dhe lindita jote e mban në sirtar. Rikthehemi, në fakt ky ka qenë reagimi i parë i opozitës dhe për koincidencë vetëm pak minuta pas kryeministri Rama kishte nisur fjalën e tij, ishte zoti Basha i cili doli me këto tonë akuze, duke i quajtur për këtë rezolutën thjesht një barsalet dhe një hartim i mërzitshëm, dhe cilën ka edhe një akuzë për pjekjen e reformës së drejtësisë, atë që ne po e diskutonim. Zoti Ndresa, diskutuat parimisht, meqense ju pyeta dhe paraprakisht me opozitën dhe Basha ishte i distancuar i juaj, sot po negociohet me rithemelimin, kjo është opozita që i adresoni? Jo, unë si që thash, informacion që kam unë nuk kërse ka një komunikim me asje prej pjesëve të opozitës, thjesht është mbajt ky qëndrim që mbajt politik dhe uftua publikisht dhe uftuan gjithë forcat tjera politike për te mazhorandës që të bënë pjesë e këtij aksioni. Siç duket edhe nga informacionet që ju dhatë, zoti Basha që kanë nxituar pak si shumë domthonë, se ka dalë në konferencë kështu pa mbaruar akoma konferencën apo fjalimin e zoti Rama, që do thotë as nuk ka pritur. Që të jemi më konciz ende pa u lexuar për rezolutën nga ministri Spiro Palli, zoti Basha kishte këtë reagim. Si duket e kishte për rezolutën në duar para publikut. Kjo është e çuditshme ky nxitim, pa lexuar dhe pa kuptuar se në fakt çfarë ne kemi propozuar. Edhe si do të flet për DNA-n, për informacionin e tij paraprak. Nuk e di nga e ka marr DNA-n apo çfarë DNA ka pas, por nxitimi për të dalë në një qendrim publik pa e pleqëruar me tit apo me grupin që ai ka në parlament, më duket si një akt për të kap orën e lajmit të rradhës, po jo si një akt serioz politik për të vlerësuar me një seriozitet një dokument që unë mendoj që është një ndër dokumentet më serioz të kësaj legjislature dhe që duhet marrë në konsiderat nga gjitha forcat politike në parlament. Nëse do ta konsideroni çështjen e lajmit, ndoshta kishte të drejtë, ishte kryeministri Rama me dy orë fjalim, Berisha me të tjerët që ishin në një protestë dhe në aksion, kështu që duket sigurisht ka gabuar, sepse besoj që as lajmi s'e ka kapur në këtë rast, se kanë qenë kamerat fokusuar ke. Ja, e transmetuam ne sonte dhe u rikthyem vëmendjen. Su Dervishi, ai u bën përshtypje reagimi edhe në kontent edhe akuzat e Basha, por nga ana tjetër edhe mos reagimi palës tjetër deri në momentin që flasim. Kam fjalën për rithemelimin. Eksakt, është ky kontrast në pozicionin i prerizorit Bashva, por që duhet parë edhe në kontekstin e zhvillimit politik ku në komisionin e reformës zgjedhore, do të thënë mazhoranca nuk po tenton të bëjë marrëveshje me grupin e deputetëve të zotit Bashva që janë diku te 10, po kërkon që të bëjë si thua marrëveshje apo të çojë përpara punën për komisione me shumicën e deputetëve në parlament. Ajo çfarë mund të shfrytëzonte më mirë ndoshta ishte fakti që, do të thënë, nuk besoj që ka ndonjë dhuratë më të madhe çdo opozite në një vend demokratik, ai fjalimi i kryeministrit.
dhe vetëm 2 orë për korrupsionin, nuk kishe fjallin as për korrupsionin e 2013, as të 1913, për kishe fjallin për korrupsionin e qeverisës ti. Dhe këtë durat nuk më duke se kishe kapur prajsa të gjohë, nuk më duke se kishe kapur mire. Pra e kishë përdori duratën, Lulzi Basha, apo pa e tjetër? E humbi në i farë mënyre. Të pak të në gjykoj nga kishe Basha. Dyta ka të bëj pastaj me, dhe më thënë, vetingu i politikanëve. Politikanë kalen veting në zgjedhje, në vetirat. Një loj vetingu është bërë një herë, besoj edhe në cënim të drejtave kushtetuset, njëzë në 2015, kjo historia e kësaj që ke kaluar një herë dekriminalizimit. Dhe të në qëfar kauzë është kjo, edhe a mendojnë që është kauzë elektorale, një kohë që ke një, si tu është një realitet politik krejt tjetër. Dhe në realiteti politik është i tilë që në Shqipëri nuk është se po shohim dorëheqje apo reflektim nga fitoret apo nga humbjet, nuk shohim rotacion të elitës politike për shkak të përgjegjësisë politike që ke fituar apo ke humbur, po pashoj më shumë rotacion të diktuar nga veprimet e SPAK-ut. Ndërsa aty ku është konsistent, po që është kuptimin blind support, një mbështetje verbër është kjo që ka si kaos të veten, është mbështetja e institucioneve të reja drejtësisë. Kauzat dhe rreziklimet e tij do të diskutojmë besoj në një debat tjetër sonte, më thoni në minutin e fundit zoti Evangjeli dhe zoti Sulo. Ku është lajmi? Ky qendrim i nxituar po e quajmë zoti Basha që nuk priti asa kryeministit mbaronte fjalën apo zonja Spiropa të na bënte transparente kontentin e asaj që propozon komisioni, apo pala tjetër e cila po qëndron ende heshtur përballë ofertës. Teorikisht do të ndodhte e kundërta, më shumë se fjalët e zotit Basha bën përshtypje heshtje e zotit Berisha, po duket se në opozitë këta të dy kanë të marrëdhënien mes bubullimës dhe dritës së rufes, ku dëgjohet zhurma në fillim dhe pastaj shihet plaka, në fakt do të ishte ndryshe. A i Flakës dhe Molotovit që bën punën dhe pastaj Lulit që bën zhurmën. Pra Flaka në heshtje. Kësaj radhe kemi kokë përmbys, por le të themi që me qënë se kishtë e caktuar orarin e konferences, mund të ishte dita për të gjetur dhe Lulin punë. Sot e Sulëm? Dajnë është heshtje e Berishës. Heshtje e... Me gjithat e nua, jo të gjithë kanë heshtur, Birgjën është kryetari, për pjestarët të tjerë kanë folur në emisionet e panelet e darkës. Me sa jam informuar e kanë kundështuar, kurse qëndrimi zotit Basha... Përshisht kanë abuzuar me atë që ishte teza e korupcionit, por nuk kanë folur për ofertën që është bërë në këtë rase që përgjësit. Edhe për ofertën, kurse zotit Basha, lajmi është që i ka thënë jo, është në linjën e ti korekte. Unë jam kritik me zotin Basha për gjëra tjera, por në këtë rast i kanë dënjur korekt linjës ti që ka tezën, ka gjithmonë arsyetimin dhe themi dhe ka kalë betejë që pësë dhe rithemelimi janë bashkë për të pregu reformën drejtësi, sepse SPAK-u po i shkakton probleme, do të i shkaktoj probleme më të mëdha në të ardhmen, kështu që nuk merë pjesë dhe e refuzon. A është korekt po juve në pak sekonda ju e lë këtë shije? Që në sfond ka një lloj bashkëpunimi në këtë drejtim nga frika e SPAK-ut? Prandaj ndoshta ka edhe një mungesë reagimi në momentet që flasim. Kam pikpyetje, po, kam pikpyetje. Keni pikpyetje. Mbetet të shohim se cilat do të jenë zotimet e orëve të ardhshme. Unë ju falenderoj për kontributin në panelin e kësaj darke, të nderuar shikues. Juve ju falenderoj për vëmendjen e treguar edhe sonte në debat. Ritakohemi sërish nesër në orën 20:30. Deri atëherë nga unë Alba Lishani, natën e mirë.